Faleminderit. Faleminderit, miq, mirë se erdhët edhe në një madam këtë javë, për shini që kena bas një hapje pak ma spektakulare. Kemi nisë me një instrumental nga Redoni. Redon, mirë se erdhe. Redoni, të ne ndihmoj pak ma vonë me mikrofonin. Po, e kemi këtu edhe Ronën. Qaj vogël, qaj mirë, qaj bukur si dritë. Edhe mësusen e këtyne dy engjëve e cila ka arë sot në studio këtu me neve e ka emnin Dea. Mirëse erdhe mësusja Dea. Mirëse ju gjetëm. Faleminderit që ne ke pru këta dy talenta shumë të veçantë. Na kena me bo një intervjis, me na të regu për punën tonë edhe se si i ke zbulu ose si i ke identifiku këta dy njerës të si ka një kaqë shumë talent. Së parë ju falenderojmë për ftesën. Pra si që të sekët edhe ju, këta dy janë talenta të rralë. Nuk e kisha zgjatë shumë se tash me pika në vazhdem keni me vrejtë edhe vetë. Po filloj me Ronën. Rona ka fillu shumë e vogël, rrëth moshës 4 vjeqare me umarë me muzikë, ku fillimisht ka qenë në grupin Dizelonjat. Aty si e vogël, u afrua për me e tha, a mi me këndu një këngë, thash po. Kur po janë të gjëzërin, thash, wow, më ka befasu. Edhe preja saj dite, Rona është afër me, dikun 4 vite, me thojmë punojmë bashk, në këndim, dhe gjithmonë, e shini dhe vetë, s'po flasë më shumë për Rona. Rona, sa vjetë i kemë? Unë jam 9 vjeqë. 9 vjeqë, mirë, a jenë, a shkon shkollë? Po. Në cilën klasje? Klasën e 4. A të pëlqen muzika? Po. E kur shkon shkollë, të pengon? A do këtë palidhje, kjo pjesa shkollës, se ti interesan vetëm muzika, apo ti interesan edhe shkolla ka pak? Më interesan pak edhe shkolla. O, zhe, më interesan pak edhe shkolla. Në të flasim pak me Redonin, Adelina, nëse mundesh mi afru mikrofonin. Me këtë Beethovenin e vogël. Qënë ta maj mikrofonin, vish pëllëte? Redon, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Mirë se gjitha të di. Redoni flet pak me pak... Me vështërsi shqip, sepse... Kam vështërsi, sepse mam jemë është prej arabe. O, zemë, nanë në ka arabe, mirë shumë. Kosovë. Redon, sa vjetë i këti? 11 vjeqë. Si e ke emnin? Redon Fetahu. Mirë shumë, që sa merë është me muzikë? Shumë, shumë për merë me muzikë, deri kur jam kanë 8 vjeqare. O, zemëra jemë, të regomë, si ke filua, adin që është ka lindë dashuria për muzikën? Edhe... Kërë jam kanë 8 vjeqare, mami në ka shtimë, më bli një keyboard. Edhe më ka shkrujt në notat e notës këtu, alfabetet e notës, edhe ka dhizë laptopin, edhe kom ushtru notat e muzikës, masën dhe e kom njësë me ushtru dhe muzikë atje. Edhe masën dhe e kom bon një kurs, atje është shumë larë, edhe mësusja ka emrin Bulza. Mirë shumë. Dhe kërë kanë dimri, e kom pasu me vështirësi me ardha tje, sepse këtë koha u prish edhe shumë largë edhe ftaft, dhe e kom nalë. Dhe masën dhe i vjeqë ma vonë, janë isa me shku të kursi e Dea Gjemajli. Edhe ja vazhdova për një vjetë, nuk e di sa ushtrova, edhe mora shumë diplomet, edhe e fitova garën dhe dola në vendin e dytë. Bravo, bravo, bravo. Edhe muzika e quaj ti, Barkarolle. Bravo, shumë. Bravo, bravo, bravo. T'lumët, vazhdo më marë, a që dhe më bo kur të rritash? Pianist. Pianist. Një Beethoven i vogël? Po. Bravo. Pianist, e ku për dhe me qenë pianist, në cilën filharmoni? Zdi, kisha dorsht me bo një, në kësish në, zdi që shë ka amri, një koncert. Mirë, shumë. Po edhe une kome kompozu një muzikë, shumë të mirë. O, zemre jemë, zemre jemë. Ishala të shofë në filë harmonit vjenës, ty edhe ty edhe ty. Da, vërë. Edhe ishala ju presme në 1 janar me ju këqyrë në programin e vitit 3 që e përcjellim qdo vitë. Faleminderit shumë, Redon. Që dhe me na këndu, që dhe me na interpretu prapë tjetër sot? Që ta shdo me interpretu? Bareshën. Bareshën, okej. E Rona ka me këndu, a? Po. Bravo, Rona. Ti e këndon Bareshën, a? Po. Ka që vogële? Po.
Hej, kam rrit qëta dit Dërë këta male Bash me gjindje Me dele Me bilbilja Noza bele Mas komonë Sloj e gzime Oni bërësh për në shunda Nani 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 Si e kam bjemnin? Rona Ademaj. Rona Ademaj, shumë e talentume, falim derit Redan. Ska përsa. Rona, edhe ty na ke befasu shumë, a din sa kange fështirë është kjo edhe për profesionista? Bravo, Rona, mund të emocionu, sa mirë ke performuar. Këto njeri nuk ka që ka thot, vetëm thot që që kur Zoti dan, kur e jep, ka që mjaftan. Mësuse, a ke fështirë me punu me talentat veçant, me njerës të cilë i në fakt të kishtë janë të shënjum prej Zotit, ata normalisht i kajnë edhe pjesë të veta të karakterit që janë edhe pak ma të rëndë si personalitete, sepse njëriu i talentum, diri sa ta kuptan vlerën e peshen e barës që ja ka dhanë Zotit mi bajt, kalojnë e për fazat ndryshme, sa hek me ta? Me të regu drejtën, është ta me hek, nuk isha thonë që heke, po është knatësi. Bravo! Kërkesa kanë ma shumë se sa fëmijë që janë ma pak talentum, po është një knatësi shumë e madhe. Sidomos kur të shetë që puna jote po shpërblehet. Kajnë edhe vetë kritikën si pjesë të... Gjithmonë që për shembull problemin, jo problemin, se nuk është fjalë dur, me Redonin çdo herë, domethënë do na më qenë e koncentruar maksimalisht, sepse gjithmonë ka diçka që ka me pyt. Më thonë, asë një herë nuk mujën e me ardhe pa pregaditën, në orë me Redonin, edhe me Ronën po ashtu, po Redonin e kam që non stop bon pytje, është shumë kureshtar, mujë me thonë bareshën e kam su për 2 orë që ka ardhë, dhe me thonë 45 minuta ora e kam su bareshën, që të rritonet një pianistit me jadhoni duhet ko, një pianistit që ka ma shumë përvoj, Redonin e ka rrit për 2 herë që ka ardhë në kursë. Interesant është diçka
vetë që e ceke e dhona e Zotit. Redone edhe këtu, po sa kur e shtarë është të në kohën, këtë të pytavu në shmurëgjia, më të... Ko kena mikrofonin Redonit, ma jepë dëmë pak... Redon, hajde përshëndet në gjuhën e nanës tane. Mërhabem be konfi kanat al ula. Oho, e të në ke fanë? Shka në ke fanë? Mirë sa vini në kanalin e parë. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Shumë djalë i lezetshëm, shumë simpatik, shumë kurioz, fëmijë të veçantë, ju të gjithë të cilët keni fëmijë të veçantë, na shkruani në faqet të tona të rrjeteve sociale të unit të Flutra të Adelina të cilat doni, na lajmëroni edhe secili talent që ekziston shqip folës e ka vendin këtë emision. Rona, Ronën për dune me pyt, qa dënë mu boti kur të rritësh, Rona? Ane du më bo, kërtina du më bo, kërtina. Mikrofonin. A, falo, edhe njëra. Hajtë të regona. Kërtina du më bo, këngëtare. Si kosh? Si kosh? Si për shemë, si Whitney Houston. Bravo, bravo. A i gënë shumë këngë të Whitney? Po, se shumë për shemë. A na e kënon pak ma voni një pjesë shumë shkurt? Po, i di dy këngë. Dy këngë të den, wow. Bravo. Hajtë, këndona diqka. Qatë, ullën. Qatë, ullën. Ok, a vështë refrenin? Po, vështë refrenin. I have nothing, nothing, nothing. Don't make me close all my door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you're there. With my star, imagine you there. Don't walk away from me, no. Don't walk away from me. Don't you dare walk away from me. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you. Bravo, që shpe përjetoni edhe emocionalisht edhe me mimika edhe me krejt. Ishtë problem kur unë e me s'pa fjall, atër me të vërtet. Atër, është problem me mlanë pa fjall. Dëgjëm, që dhe me në këndu tash? Cilën këngë kena tash në renë? Me piano, e rëndunin. Tash vaj të kalova. Hajde të këndojnë, vaj të kalova. Ta këndojnë bashkë. Hajde bashkë. Kemi vendosë me këndu sot bashkë. Po, hajde. Hajde në medalë të Redoni? Po, hajde.
për mrekullim. Hajde edhe njëherë mësu se ullu këto. Rona, Kalzana, cilën lanë në shkollë dërë mas shumë ti? Gjuhën Shqipe. Gjuhën Shqipe? Po. E qka pëlqen? Unë e prita që po thu muzikën. Pse është Gjuhën Shqipe? Pëlqen vjershat? Jo që edhe vjesha, po më pëlqen pak edhe prollat, që janë interesanta. Edhe prollat. Ama ta veti edhe Redonin. Redon ti në shkollë, cilën lanë pëlqen ma tepër? Matematika, Englisht dhe Shqip. O, shpirë ti jem. A ke mësu anglishten? Po, shumë mirë jam të mësu anglisht. Bravo, zemër. E matematika, pëse të pëlqen? Sepse aty ka numrat edhe muj me mësu gjithë qka që kur rritme, unë muj me punu shumë senet. O, zemër, e me të regom, atë ka thonë dikush që i ke sytë ma të bukur në botë? Po, shumë njerëz. Bravo, Redon, bravo. Mësu se, të regonam, a ke shumë dzonësa, a ka Kosova shumë talenta? Deja, më falë se po të thirë mësuse, po të shirë në cilësinë mësuse se... Ska problem. Deja nuk të përmenë në bjemin të regonë. Deja Gjemajli. Deja Gjemajli, për ndryshe kë shikja jemja, në matin një jetojnë në një lagje. Talenta ka shumë Kosovë, por vendi pra ku jetojnë në Kosova, nuk në ashtim për para. Se për ndryshe talenta ka shumë, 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 shumë. Po nuk pëdin që ka më shty për para. Kena probleme në, kena probleme të natyrave shumë interesante. Po shpresojmë të ardhmen të botë mirë. Hajtë s'po flasim se janë fëmija, që folim kur shkojnë këta. Për kohën e të në, kur tritan edhe pak botë mirë. Dea, si mundën me gjithë njerëzit që janë të interesum për mes rrjeteve sociale apo se? Ashtë rrjetet sociale jo më bo për gjithë shka, kështu që për mes rrjeteve sociale, Dea Gjemajli, mundën me më kontaktu. Lidhur me fëmijë të cilët kanë nevojë ose kanë qef në mësu? Ose për me u testu a kanë talent apo nuk kanë, lirisht e kanë derën e hapur, i presë. Kur dhe mua ba mu një test se une nuk e di qka është ba me zonin tem. Kur dush, apo dhe në qëtash? Po mdo këtë pashtë zonin. Apo dhe në njerë. Në shkollë filore më shtike mësusja zonin e tretë mi majtë vetë. Krejtë fëmija në zotë dytë të parë une në zonin e tretë vëzhë vetë. Mirë, pra, pas ka testu, pedi testimin. Mirë, edhe mos në himnin, në të kohë, ta në kënëshën normal, unë në kënëshën kretë ndryshë. A përna këndon t'i qka e më kërështore? Ja, ta kam majtë tërë se në ke pa gjatë këndonë. Mirë, e kemi edhe një pikë të cilën këna mi bo për sotë, edhe do t'ju lirojmë, sepse është pak ftoftë, në në studio fëmija, ka e më ftoftë, apo në ardhë, Rona? Jësë, në të në të A shqipni? Sigurisht që po, për nërës. A shqipni qka është sinceriteti i fëmijut? Fëmiju kur nuk gënjen. Edhe për që ata, na duhe na, mi aleju vetës me dalë fëmiju për i neve. Vetëm atër kena me qenë sinqert. Tregona, cila është pika a fundit për sot? Pika a fundit që kemi pregadit të është më e bukur amore. Kemi shku sot me kongë shqiptare. Kemi pas dëshirë ma shumë me vazhdu me kongë shqiptare. Këtë herë këmë këndu une. Në Redonin. Brimir, edhe tash unë më të erdhët për herë të parë, unë po ju japë hapsinën që sajë që të pregadit në pikë interesante, edhe sajë që të keni diçka ma spektakular ose diçka ma të veçantë, ti edhe në zanësat e tu, e keni derën e hapun në madam, kur nëse Zotni Gjemajli nuk pritën mi bajt pianon, na veç kena me gjiru. Hajde. Halimin derit shumë. Thank you.
Mi këtë së bashku duke i falimderu këta njerëz të cilët na kanë zbukuru me të vërtet ditën e në këtë ditë ftoft të dhjetorit na kanë zë atmosferën. Unë ju falimderoj shumë, jeni të mirë se ardhën, sa herë të keni diçka për me thonë për neve. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Miq, na prisni, do të kthehemi vetëm pas pak. A unë s'po du me folë, tash më këtë pjesë, se kam folë shumë dytë në flutër. Unë, Mjanica. Tash e kemi shkonsentruar rubrikën më të dashur për neve dhe për juve, gjithashtu, se për nashkruni shumë. Kur pe kalujmë një shaj, po ma bojnë, Briciopi, Briciopi, ledzoje ti demin, demin. A për janisim me dashat? Po janisim me horoskopu, po du me kaldu që të spishtë në të nga ka maru zonja Arieta edhe falimderojmë shumë për këtë të spishtë e cila është maru për ditë lindjen tëmi. E unë e kom rujt për juve stafin edhe për musafirt. Shumë falimderit. E falimderojmë nanën e madhet këtë first channelit Arietën që nga ka maru këtë ambelsin. Falimderit Ariet, lumshin durt, mas shumë ti mund ke gëzu me që të spishte se e kam favorit për ambëlsinave. Falimderit Ariet, shumë ishe mirë. Ariet është zonja e... E parë. Zonja e parë, Shonelit është zonja e Valon Malukët. Falimderit Ariet. Atëherë po shkojmë me Dasha. Hello. Dashi, këtë javë ju do të keni një ngritje të reputacionit ose të pozitës në punë. Gjithashtu, këtë javë duhet të keni kujdes për shëndetin e familjarëve tuaj, sepse mund të jetë në rrezik. Ju duhet të arrini rezultatet të jashtëzakonshme dhe duhet të bëni përparim të rëndësishëm në karjerën tuaj. Nëse jeni i punësuar, ka mundësi që të transferoheni në punë. Dashat. Dashat. Dashat e kanë sundus Marsin edhe kanë vendos me kaldu për sundus sot. Hajde. Dhe sundusi i dashit është Marsi, planeta e cila neve në jetë energji, edhe na e bullnet, edhe na shtin me luftu për sene, edhe ata ka një sundus, jo vetëm dashi, e ka edhe një tjetër shaj sundus, po tash po flasë për dashin, kështu që gjithmonë dihet që dashat janë ata iniciatorët, ata që i nisin senet. Vazhdoj me demin. Po janë energjik. Demin, këtë javë ju këshillohet të jeni të kujdesshëm me të ardhurat tuaja dhe se si do t'i argjoni ato. Gjithashtu duhet jeni të kujdesshëm me shëndetin, sepse për momentin po ndiheni të bresht, mundoni të mos stresoni veten për gjëra të vogla. Sidoqoftë, kjo kohë do të jetë shumë e favorshme për ju nga pikpamja shpirtërore dhe do të fitoni përvoja të mira.
Demi e ka së ndus Venerën. Venera është dashuri, po. Dashuri, materializim edhe pare. Edhe demat janë ata të cilët i ruin senet, ata të cilët kujdesen për gjithçka që i takon, dhe më thamë për tokën, për gjithçka që del për i toke, janë shajt tokës, edhe Venera është planeta që na mas shumë t'i edojmë. Dashurona, dhe më. Binjakët, kjo javë nuk do t'jetë shumë premtuese për karierën tuaj. Nese bëni biznes, atër do t'ju duhet të punoni jashtë zakonisht shumë në mënyrë që t'merë në rezultate fitimpruese. Gjithashtu në marrëdhënie mund të hidhroni me partnerin tuaj. Një situatë e tillë do t'ishte shumë e rëndësishme për ju. Të mbani vetë kontrollin, vetë qëndroni të durushëm, pasi për ndryshe marrëdhënia juaj mund të prishet. Bineqët e kanë sëndus Merkurin, ta planetat janë do që na bin pak ma shumë të mira, të gjitha janë të mira, po në njona na bin pak ma shumë të mira, në njona ma shumë të lashe për me mësu normalisht. Tash nëse kena folë për Venerën, Venera është pak naive, se e nuk na mësën plotësene, na knaqë, por nuk na mësën shumë. Tash në me folë për Merkurin, Merkuri është për planetave cire nuk i takon as të mirë vë as të këqive, i është aj poshtarin mes që shoqënohet edhe me këta dhe me ata. Të tillë janë binjakët. Merkuri është komunikim edhe është planet e cila na mëson, na jep mundësin për me mësu informacion edhe gjithë që ka simbolizon udhime, komunikim edhe çfarë lloj komunikimi është Merkuri, po ashtu edhe informat, komunikim edhe teknologji, se s'po m'bjen mend fjalla kur qysh, probleme kam me këtë përkthim, në kryetemin me teknologji. Hajde. Gaforia, këtë javë ju do të korni frytet e ëmbla të përpjekjeve tua dhe do të dominoni dukshëm kundërshtarit tuaj edhe pas përpjekjeve të tyre të vazhdueshme për të tërhequr poshtë. Në këtë kohë ju do të fitoni sukses në një çështje ligjore ose të lidhur me gjykatën dhe gjithashtu do të përfitoni shumë prej saj. Mundoni të mos hyni në ndonjë debat me askënd kot, sidomos jo me familjar. Flasim për gaforën, gaforja edhe luani, e kajnë ka një sundus që e kajnë vetëm ata. Edhe gaforja ka hanën sundus, edhe hanën është sundus vetëm për gaforën në zodiak, kështu që e kajnë një farë privilegji në sundus edhe gaforja edhe luani. Kështu që hana simbolizon emocionet, mendimet tona, hana është ajo që ndron vendin e vetë ose ndron disponimin gjdo dy dit e gjysë. Hana është në përgjithsi simbolik e nënës, edhe për që ata gaforja, edhe të gjitha gaforët janë nanat mëdhaja. Luani. Hajde bukuri, hajde. Tashtu, panderit. Këtë javë do të keni një rritje të ardhurave tuaja dhe do t'ju... Falco, emocionova me të ardhura. Për të ardhura. Se me do punë shpise, me do i kom pas shumë. Ajtë pianisim për filimet. Këtë javë do të keni një rritje të ardhurave tuaja dhe do t'ju lej të lidheni me njerëz me ndikim në shoqëri. Kontaktet e tila mund t'jen të dobishëm për ju në të ardhmen, për mund t'ju sjelin edhe problem. Gjithashtu, ju nuk duhet të futeni në një grindje me të dashurin tuaj për ndonje çështje të vogël. Dhe nese aj ose ajo do të thot diçka të gabuar nga vetja ose krenaria. Nese partneri juaj i jetës është i angazhuar me ndonje lloj pune, atëherë ata mund të përfitojnë financiarisht gjatë kësaj kohe. Gjë që do të funksionoj drejt për drejt edhe në favorin tuaj. Normal. Luani bukuroshat e zodiakut. E kemi sundues djelin. Sa bukur e ka majt men. Djeli pra, djeli, aty ku na shkelqejmë, aty ku na, kudo që e kemi djelin, në cilën do fush që e kemi djelin, kudo që e kemi sundusin e këtyne zotrive, Luanave. S'keni nevoj për highlight. Po, aty na shkelqejmë edhe aty na i kemi faktikisht për dispozitat me qenë të lumëtën. Djeli gjithmonë simbolizan lumëturin, simbolizon shpirtin ton edhe atën se si në fakt në jemi mas miri. Kjo ishte sundusi i Luanave. Virgjëresha,
Gjatë kësa jave, do të ketë tension në jetën tuaj familjare. Shëndeti një personi në familje mund të bjerë, përshkak të së cilës ju do të duhet të shpenzoni shumë para. Ky rast mund t'ju stresoj mendërisht, kjo ko mund t'ju sjellë shumë dobi në hapësirën tuaj profesionale dhe ju do të korni frytet e tuaja të palodhura. Mund të keni probleme me fokusimin në punë për shkak të situatës familjare. Kënë e ka Virgjeresha Sundus? Virgjeresha është motra e Binegjve. Kështu që Virgjeresha e ka Sundus Merkurin edhe ajo po ashtu. Për dallim prej Binegjve, Virgjeresha është pak ma disiplinume edhe pak ma analitike. Kështu që Merkuri është Sundus i të dyjave, edhe i Binegjve, po edhe i Virgjeresha. Do me thonë edhe Virgjeresha, atë mua në dhani edhe knese. Po, po. Gjithet cjeki që e një një Virgjeresha, ajo është vajza dojë e sëmë Lulja, për shfrigjerasin me përshëndit, është gjithmonë e përpek dhe dyqysh, me krejt e ka mirë. Dëgjom, Binesht janë shej i ajrit, kurse Virgjeresha është shej e tokës, kështu që janë pak ma për tokës e sa Binesht, por e kanë të njëtin sundus, Merkurin, po shtarin. Ka njëherë, Merkur i thonë edhe shpion. Teta, nuk do të ashtu. Peshorja, reputacioni juaj në vendin tuaj të punës do të rritët dhe përpjekjet dhe puna juaj do të vlerësohet shumë. Udhëtimet e kryera gjatë kësaj periudhe do të rezultojnë shumë të dobishme. Ju gjithashtu do të merë një pjesë në aktivitete shoqërore të cila do t'ju forcojnë imazhin tuaj. Gjatë kësaj kohë gjithashtu mund të ndiheni më të lidhur me vëllezrit apo motrat e juaja. Kemi folur për Peshorën, e cila është po ashtu e sundume prej Venerës, Afrodites, planetës dashuris, që është materialen këtë rast, Venera në Peshore, në lidhë ma tepër me raportet, atë Peshorit janë mjeshtrët e raporteve, dhe Venera në këtë rast është pak ma konkrete sesa në dem, ajo në dem është ma lidhë për tokën edhe për gjithë shka që ka delë për i toke, kurse në Peshore është pak ma materiale në cilësine të bukurës, ose paras, ose asaj se si bën relacion me tjertë. Peshoria është faktikisht dy të ndrejret e cilat rrinë në të njëjtin balans. Është ma e balansume. A krepim. Kjo javë për ju mund të rezultoj në fitim pasurie. Ju do të korni përfitimet e punës tuaj të vështirë për të bërë më parë dhe do të keni sukses në grumbullimin e pasuris. Status juaj në familjen tuaj do të rritet. Antarët e familjes tuaj do të kërkojnë këshillën tuaj për çdo çështje dhe do të japin rëndësi. Si do qoftë, për kundër kësaj, ambienti i shtëpis mund të mbetet i trazuar, gjë që mund t'ju stresoj. Akrepat janë sundum, tash me folë për akrepat tradicionalisht janë sundum prej Marsit. Mirë po, Marsi në akrep është gjithmonë pak ma im shepër, nuk është ashtë direkt sa të dashi. Mirë po, tash kanë ndryshu, astrologia po zhvillohet për ditë, kështu që akrepit i ka me të, përveç Marsit, i ka me, faktikisht ja ka incaktu edhe Pluton, si një tjetër sundimtar. Trugullimen? Jo, Neptunin, shtaj. Pluto është strika, sepse shpia 8 është e akrepit, shpia 8 është vdekje, ringjallje, seks e tutje, kështu që akrepi është i sundum për të dyve në fakt, edhe prej Marsit, po edhe prej Plutos. Plutoni është planeta me lartë, me frikshme, aja e cila edhe në frigon të gjithve, edhe përfaqëson friken në se cilën hartë natal. Do me thonë prej krishanjave të horoskopit, vetëm akrepi pas ka dy sunduca. Jo, ka hala dhe tjerë që kanë ka dyka. Thash, mus. Ti vesh një e ki. Shigjetari. Shigjetari. Gjatë kësa jave, egoja juaj mund të rritët dhe gjithashtu mund të bëheni paksa gjak nëzit. Për shkak të kësaj mund të përjetoni rritje të stresit në jetën tuaj romantike. Sjellja juaj do të ndryshoj dhe ju mund të bëheni egoist. Gjë që do të ketë një ndikim të drejt për drejt në këtë në mardhënje. Përsoj për ketë biznesit, këtë javë mund të merë një rezultate të favërshme. Mosë më dzeni, s'keni nevoj. Ju në dzeni kështu se ftoft, ama kështu më dzeni më bo nërvëz. Jo, po du me kaldu që jemi në periudën në mes dy eklipseve. Me datën 30 kemi pas një eklips hanor, kurse me datën 14 kemi një eklips djelor,
i cili ka më ndodhë në dhjetor me 14 dhjetor, në mes të dy eklipseve, në fakt, ka me pas ndryshime të gjitha ata proceset të cilat i kemi dasht mi ndryshu në vitin 2020, kemi mi ndryshu. Do më thonë që kjo është e periuda ku na... Po du me folë në fund kur t'i krymë të gjitha shëllet këmë të regumë. E prikujna së ndohët të shigjetare? Jupiteri. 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 Qka do me thonë? Jupiteri është benefiku ma i madhi, është planeta e cila, ku kemi Jupiterin, aty i kemi talentet, edhe Jupiteri është ai që i zmadhon senet, të gjitha i zmadhon, nuk e zmadhon vetëm të miren. Po nëse gjendë diku keqë, zmadhon edhe të keqën. A është pa dhe ujori Jupiterin do të kështë të vjetë. Kështë të vjetë, zonë shmi e kështë të diku në kështë të asë. Të gjithë na, në diqka kemi qefë më zmadhon senet, të gjithë na. Ajde, vazhdojmë. Britsjapim, këtë javë mund të vereni një rënje në të ardhura tuja, e cila do ndikoj kryesisht në gjendin tuaj financiare, duke e dobësuar atë. Si do qoftë, një gjë e mirë do tjetë se do t'ju japë guxim të esni për para në situatat të pafavorshme dhe nuk do t'keni frikë të përballeni me ndonjë sfidë, por t'i luftoni me vendosmëri. Gjatë kësaj periudhe, do t'ju duhet të bëni udhëtime të padëshiruara. Në një situatë të tillë, ju duhet të mundoheni të kontrolloni financat. Britsjapi kënë e ka? Britsjapi e ka sundu Saturnin. Saturni është planeta... Baba. E që e unë e qëta e kom, babën e kom. E ke edhe babën, po tash e ke edhe një planet të tre. Që më dyka. Kështu që Britsjapi e ka sundu Saturnin. Saturni është planeta e cila edhe në gjykon, po edhe në mëson mas shumëti. Kështu që nuk e në nevoj mi pas mi u friguf Saturnin, se zakonisht njerëzit i frigohen Saturnit. Saturni është aj që në mëson mas shumëti. Planeta e cila kudo që gjendet në hartën tonë natale, simbolizon leksionin tonë jetësor, ato për çka na kena hartë këtu edhe çka me dojmë mos, kena mi mësu. Nëse nuk e mësojmë në një cikl të Saturnit i cili është 30 vjeqar, Saturni me mërrit aty ku ka qenë kur kemi lindë na, i vjen 30 vjetë. Kështu që nëse nuk e mësojmë në 30 vjetorin e parë, në ciklin e parë të Saturnit, me dojë mos atë leksion kena mi mësu në ciklin e dytë. Që kur djana, që për djana, po, se une i di ku e kam, në cilën shpi e kam, une e kam në shpinë e skenës, që për djana që une tashme... Nëse te i kalon detyren që ta ka dhënë Saturni, në fakt, mos me tani, se si të gjukojnë tjertë, atër ti në pjesën e dytë ke me qenë e liru me për aty në mësime. Qish është e vërtej, diqysh. Apo ju kujtojtë kërë më thëjshit më prallë me të panë, pëse si e konë që si, kjo i ka roa që Saturnin e kom pasë në pjesën e 30 vjeqarin e parë, në dërsh atë është në 30 vjeqarin e dytë nuk e kom shumë problem. Shumë ashtu, apo ndihë shumë ashtu. Shumë, shumë, edhe shumë e vërtet është që sare kom dalë në skemë fillim, e kom gjyku vetën ose kom menu gjithmonë qka po thonë, e mas shumë të producentat. Që i bjen unë mi së ndërë. Tash marë flutra me mu nuk ka kësi problem. Po jo. E kem su leksionin. Se cili për neve kena mi mësu leksionin. Hajde. Edhe unë i kam qëtë problem, qëka po su te ose aj tjetëri, që po zëtë mami e... Që do shme mbotë, do shme mërrit ku o konë Saturni. Ka da një herë, se zike mbotë, se zike ka një të veqë. Ujore. Hajde. Këtë ja, fërparimi në biznis do të dëshmohet në rrasë se drejtoni një biznis, i cili do të qoj një rritje të konsiderushme të të ardhurave tuaja. Në një rast të tilë, ju do të përparoni si nga ana shoqërore dhe financiare. Ju do të vendosni kontakte me njerëz të moshuar dhe të dalluar të shoqërisë, të cilët do të provojnë të jenë efektiv për ju në të ardhmen. Adelin. Ujori, kena thonë, ka zumë dhe parë, që ujori tradicionalisht e ka Saturnin sundus, mirë po me këtë metodën e re, e ka edhe Uranin. Urani është rebel, është maj rebelum, dhe me thanë, aty ku kemi Uranin në hartë, ajo është pjesa ku na jemi ma rebel, ku na kërkoj ma shumë, befasojmë, edhe njerëzit nuk mundën kur me na kuptu, në fakt se na edhe vetë vetën e befasojmë, kur është aty ku kemi Uranin. Fiks.
E kjo pi vjen që Adilina bol shtiri pas ka punë të krejtu i urt se ai Urani është në Mulazdru ky baba i vërtet. Po vetëm dëgjam Urani është aty ku është Urani edhe sukseset më të mëdha i kemi se Urani qysh na befason, qashtu edhe na befason edhe për të mirë, po edhe na jep vullnet për me kriju, për me kriju. Na ka imet edhe edhe peshqet. Ajde, të e pitu në flutrën që e ka edhe në një tjetë. Edhe më në parësti, për shqetarin, për duke këqërsha. Këtë javë ju do të bëni përparime në karierën tuaj, gjithashtu më në fund mund të merë një mbështetjen e familjes suaj për diçka që keni kërkuar shumë gjatë. Puna dhe mundi juaj do të qihet dhe ju dhe do të ju ndimojnë të rritini dhe të esni për para në punë, gjithashtu është ko fantastike për të hyrë në një konkurs pune. Dikush më i moshuar mund t'ju ndihmoj shumë gjatë kësaj periudhe. Peshqit tradicionalisht e kanë sundush Jupiterin, mirë po me tren, me metoda treja, e kanë Neptunin. Kështu që peshqit, Neptuni është aja pak që janë pak habitur. Asani, asknina. Okej. Jupiteri është dhe më thamë benefiku ma i madhi, po Neptuni është planeta e mjeglës, aty në seneve të cilë na edhe vetë vetës ka njerë jam shefim, edhe ondrave tona në fakt, të gjitha shqyre për më realizu diçka, neve në nevojtet një ondrë. Neve në nevojtet një ide. Gjdo gja që egzistan dhe që e shofim në mbaret, prej një ideje që diku i karan men, e aj është Neptuni. Njerëzit e inovativ, njerëzit e idejave të reja, njerëzit e andrave janë peshqit, artistat e këta. E tash po du me ju fol pak për këtë periudën dy javore që kemi në mes 30 nëntorit edhe 14 djetorit, këta mes dy eklipseve thirret kjo periudhë. Në vitin 2020 i kemi pas 6 eklipse djelore, kurse në vitin 2021 do t'i kemi vetëm 4 të tila. Astrologët kanë paralajmëruar që 2020 kanë me na ndryshu faktikisht jetën të gjithve, edhe de facto e kanë ndryshu. Kjo është pjesa përmbyllëse e këtyre ndryshimeve, edhe këta dy javë të cilët kanë mendohet mes dy eklipseve, që janë këta dy javë e para të dhjetorit, neve obligimisht ka me na detyru emocionalisht, ose shpirtnisht, ose fizikisht, ose qëfar do loj aspekti që na mi pru disa vendimet të cilat kanë me qenë faktikisht si shlirime. E kena periudhën kur portalet janë të hapuna edhe për neve ka me qenë një aji momenti kur na shlirohemi edhe kena me pasë. Kjo ndodhë, eklipsi hanor ndodhë në Bineq, kurse djelor në Shigjetarë. Kjo i bjen të njët hanore, edhe planetat kryesore i kemi në Skorpio, edhe Merkurin, edhe Venerën, edhe Hanën, edhe Plotsenën. Kështu që të gjithë na kena me pësu një ndryshim emocional, i cili asesin nuk mos e merë një për të keqë, ka me qenë një sen që ka me na shliru, e kemi kohën për të shliruar nga gjithë kjo katrahur që na ka ndodhë në 2020-ër, për t'i lanë paternat e vjetra, për t'i lanë mënyrat e vjetra të mendimit, për t'i lanë pas vetës të gjitha sendet të tjetë nuk në ka një shërbi mo, edhe me qenë se ndodhë në një këta dy sheja që janë komunikim, në fakt nëse Binjaku është mësim, Shqyqetari është filozofi, kështu që neve kam e në odhanë mundësia me komuniku pak ma ndryshe. Në periudhen e ma hershme, shlirë mund me thanë në 30 vjetë të fundit, kemi pasë probleme me komunikimin, sepse gratë, shumica grave, ka invyt mukonë dhe burra. Ka vyt një grumi që edhe kerin të automekaniku. Që me ju për 7 kohës ku kena jetu, e kena dalë prej biologjisë tonë, prej asaj, se që ka në fakt jemi. Edhe në këtë periud, na kena me ju këthy vetë vetës, edhe asaj që na e meritojmë me qenë nana, me qenë gra, me qenë njerës ose persona për të cilët në fakt edhe duhet më kujdes. Dhe kështu që e keni shansën të gjithë ju se ndryshimet në univers nuk ndodhin vetëm për mu ose vetëm për ty ose po ndodhin për krejt neve, shfrytëzojeni këtë shansë për këtyne dy jave që të ndryshone senet të cilat nuk ju shërbejnë mo, lidhjet të cilat nuk shërbejnë mo, mardhanjet të cilat nuk ju vyjnë mo, mos rrini me ata njerës
që ju napin energji negative. Edhe kështu, na do ta përmbyllim këtu këtë pjesë të emisionit, unë do me bë reklamën teme. Gjithsesi do me kallëzu që kjo është një produkt I cili përdoret për me na hek rrudhat, për me na hekuros shtyrën, na përshini që unë jam bëhe bukur, e përdori këtë produkt vetëm 4 minuta para se qes make-upin, kjo është Dr. Jukheim, edhe këtë produkt mund të gjeni në përjetet sociale, të shënuara poshtë ekranit, juaj televiziv, e kontaktoni zonjën Taibe, e cira do t'ju furnizoj me këtë produkt shumë të mirë, bio, edhe mund të përdorni edhe gjatë ditëve në trëndomta, jo vetëm kur keni me shku dikon, edhe jo vetëm të raste. Po, se efekti kësojnë është dhe që 4 minuta, për 4 minuta e shtrin lëkurën. Une po, insistojnë që ta me qenë se kemi sprit... Kjo ka shumë produkte, ka acidin hyaluronik, ka tonikun për me pastru ftyrën, ka serumin për ndërsy që është shumë I rëndësishëm, sidomos te na femnat, se pjesa ku fillon mas pari më rrudhësht, që kjo pjesa dhe rekomandohet edhe pi dermatologëve dhe ekspertat lëkurës se duhet mas pari me fillu me hidratu pjesën por syve, që kjo e ka shumë fantastik. Ka dhe shumë serum atire, ka dhe një farë filire të buzve, po, se momentin që ti e lyn, buza e jep një volum, po, se zakonisht po thojnë botox për buz, po botox nuk fërbore për buz. Botox I jashtëm, po e lyn me të buzën, edhe për men po të rike, po pak masi aj, po... Edhe, ma me volum. Po, ama dhe po djekke pak. Mirë, miq kështu pra, e krytëm edhe këtë pjesë të emisionit, pas pak do të kemi një studion, Bahtien, e cila vjen sot për neve, me folë për temën, a është ma mirë mu martu heret, a vonë. Nuk e di, do të diskutojmë me sociologën tonë, cila është e rregullt në studio tashmë pjesë, madam, Bahtie Kërçeli, edhe do të flasim për të gjithë juve, të gjithë juve që jeni martu heret, për të gjithë juve që jeni martu edhe vonë, Edhe për të ju që si rimartu e një diskutabela, mu martu heret a vonë. Po, ose une që ju martu edhe heret edhe vonë. Gjithë me ka dyimi, gjithë. Mirë. Ti shko në i person në mosh, në i gru në mosh, kështon heret, smenon shumë, qatë për qatë e kryn, krejt më shumë të kam pas për flasën kohën teme. Hajde, hajde, qa po pratë, hajde, hajde, qa po pratë I ke po fjerë. Ta shka ndryshu shumë menime. Halo, pa të thonë, pa të folë mirë, ha, nge gjithë nëjë kërë. Ja, ja, une I kalzoj dhe Bahtijes më sënëj, po dhe shikuze, po I kalzoj që ta shë kam pas një gjyshe, aja ka qenë prej lezhe, martu me nulqin, edhe kur e veqë shim ato për martes, thoi ke dy dit para deke në në bolla, del, sa dush. Hajde, po shkojmë me një tjetër blog publicitar, këthejmë I pas pak. Të dashur me që jemi rikëthyre në pjesën tjetër të emisionit me mësafirën ton tashmë në okabot si e shpis zonja Bahtie. Mirë se erdhe, kemi me fol një temë shumë të mirë sot dhe besoj që dhe shikusit kanë më konë se cili me ato mendimet e veta kontra pro dhe kontra dikush herët, dikush vonë martesës. Po, une, unë knaqëm kur dikush më krymë punën, Adelina foli për mu, kështë që... Jo, unë e përdu me kalëcu që flutra shkoj me qitë Simonën në gjumë edhe këthejet, këthejet pjesën tjetër të emisionit, I ardhë keqë që nuk është me ty se e ka qefë me ty me bo debate, po anë që ka fatë nevoj për nanën e vetë, kështë që këthejet flutra mas qësaj pjese, Bahtie, unë jam martu njëherë herët e njëherë vonë. Që që unë e s'po foli njëherë kalëzën një, cila është ma mirë, ose cila është ma, cila është tregu ma e sukseshme, martica e hershme, apo e vanshme. Jo njëherë do ashta me thunë për flutrën, që masi është kjo një farë emisioni I predispozu mu këshirë prej grave, krejt e kuptojnë, e gjithë gratë po, e kuptojnë kur... Kur, po normal, ajo është nanë dhe mitë kanë nevoja të tyne. E për martesën, nuk e di, prapë unë nuk jam ajo që ja përgjigje definitive, dhe nëse e kësha di definitivisht
si shakone, sigur. Po të dy llojet e martesave i kanë problemet e veta dhe i kanë benefitet e veta. Martesat e hershme, për shembull, kanë benefit që të japin mundësi me kriju familje herët, me u bo nan herët, ose bab, varet prej cilës pjesë e këshyrim, po të penalizojnë në karierë. Kurse martesat e vëndshme, nështa për karierë kishin me qenë ma produktive, po problemi është te amësia, te prindrimi, sepse kur martu është ma vonë, ki ma shumë probleme, nuk ke ko qatë shumë me rritë fëmije dhe nështa nuk je qatë shumë i disponumë, ose s'ki nerva, që shi thojmë na, e qëtu e në pak ato problemet themelore, fundamentale të martesave të hershme dhe të vëndshme. Po, unë e mënoj që martesat e hershme ta shumë varet edhe qka i quj me hershme. Unë e të hershme i shojt 16-20. Po, këtu dishta më ndëllidhën po, e cila është koha kur mundemi me ndoa diri që të është e hershme, prej këtyne vjetëve tu të është tamam. Me ligjet Republikës Kosovës, lejo është më martu atëherë kur i kitë 18 vjetë. Po, të hershme janë edhe ato që martohen 16 vjetë, e na kemi plot 16 vjeqare që martohen, sidomos vajzat të cilat janë pjesë e komuniteteve jo shumis në Kosovë, kryesisht komuniteti Roma Shkali Egyptian është ma i prekuni me këtë dukuri, vajzat martohen shumë a herët, gjithashtu edhe djemë. Po, ata nuk martohen për shni herë? Ata kanë për këmë alës. Nuk e di, nuk më jënë parajgjiku, kom punu bëjegi shumë me komunitetin RAE, janë jasë shumë të mire dhe personalisht nuk më jënë parajgjiku për ta janë me të vërtej shumë. Edhe unë i du shumë janë njerës qefit. Edhe janë shumë të hareshëm. Po, qka do ashtë ta me thunë, martes të hershme këto e kisha konsideru prej 16-20, e vëndshme, po, e vëndshme konsideruat nështë ta prej se po buzoj me folje, në është të vrejt 35 e naltë, për mu i shko në vëndshme. Unë jam martu 20 vjetë, në është ta për dikën e shumë e hershme, po unë atë ko e kom pasë përfundu me dhe fakultetit. I kom shku senë pak si ma... Po, ti pak ma shpejt, po s'ke qitë në katërtën. Po, ndërsa tjetër pytje, të moshat e reja, të martesat e reja realisht, a është kjo edhe një shkak që vjen bandeje dhe të divorcet ma të shpeshta? Po si gjithë shka tjetër, edhe martesa shpenzohet, dashnia shpenzohet. Unë e menoj që ashtu, nuk e besoj që zgjat për gjithmoni dashuri. Dhe na këtë dashnine Romeo se Gjuljetës e kemi kështu si dashni romantike, ma e mira, e pa jo ka zgjat një 3 ditë ndo këtë prej. Nuk janë dashni që zgjasin shumë. Martesa duhet me u punu shumë në martes, me gjdo ditë me u kultivu diqka e re, me pru diqka të re, që mësë me lonë me ranë monotoni. E martesat e hershme në shumicën e rasteve, tash nuk po thëmë që në 100%, se fatke që statistikat sakta nuk mujta me gjithë, se instituti nuk pa diqka konkrete rrëth kësaj, divorcet jenë të ndoa në moshtë të hershme, po jo diqka sakë se sa ndikon martesa e re ose martesa e vjetër. Po prej realitetit tonë dhe të unisë prej këti perceptimi tonë, mendoj që martesat e hershme jenë të predispozuara me mbaru shpejt, se njerëzit e hershme në rini jenë shumë entuziast dhe jo analitikë. Nuk analizojnë qatë shumë, po dashurojnë shumë. Jonë ma entuziast dhe marim vendime shumë aletë. Kurse ma vonë, marja e vendimeve nuk është qatë që thjeshtë, e shtenë ma shumë në punë logikën se sa zemrën, edhe nështë të bënë edhe zgjidje ma adekuate, se martesa nuk është edhe fatë. Se të kërkesat vinë të ushtu, ma ndi edhe kërkesat, po. I klasifikon njerëzit pak ma ndryshe, kërë e kini mosh ma të madhe. Absolutisht po. Unë e për veti menoj që këto lidhjet në shkollat e mesme, që po vazhdojnë, nuk i shë si shumë të qëndrushme. Se për shambull njëri prej partnerve ka ma shumë tendencë me qenë ma i mrim, mundohet me konë ma, qka përdi unë është ma karjerist, kurse tjetëri jo nuk i bëhet vonë, ka rastet e tila dhe penalizohen ma ndej dëtë. Adin qëto është problemi që aj nuk e len këto, se kjo nuk e len ato, edhe bëhet një farë kështu të dytë binë në ujë. Ose edhe kur vajza, si do mos të femnat, edhe kur vajza mrinë,
vjen në një farë sodi kur e shet që ka gabu në zgjedhjen e saj, se tash ajo kur u pjek intelektualisht, kur u pjek edhe mendërisht, edhe emocionalisht, e shet vetën që nuk është e barabart me partnerin, po. Edhe nuk është thjesht e barabart në qatë lidhje, ai nuk mundet mu me kuptu, nuk ka mundësi me kuptu logjikën e saj, se ai ka ngel aty ku ka mbetë, nërsa kjo është avancu. Adena, më ndek të nisin konfliktet e para, ato shkëntijat e para. No, unë e kështë thanë, herën e parë, kështë provë mi bënë. Bënë një herë provë, mësë ne, provë generale, mësë ne, në më shku në realitet. Unë i thë mamit, kërë më gucin mu të shpia, pse tis për e gjeni ideali, thëmë unë, po e marim shambull, si kur në t'isha martu 20 vjetë, sigur që si kësha mbjetu martesës në atë mosh ka shtre, me tipin që kam unë, edhe isha ardhe të koha kur isha ndome të, dhe qëta është shkon koha ta më në martesës dytë, kështë që për mësë me ndodhë dyat, për i thëmë ma mirë qëta është me pas të pare. Nështëta nuk ka të bëj edhe shumë me moshën, nështëta ka të bëj me tipet edhe karakteret e njerëzve. Unë për shambull jo martu 20 vjeqare, po asë një loj problemi në martesë në të kemë pas. E po, atëherë i bje që burri është pak ma i pjekun, se ti edhe aty toleranca o konë pak ma e madhe mes jush. Për që atë ndoshtë edhe është ma funksionale martesa. Se di sa toleranca, për nështë ta unë i më konë pak ma i pjekun se 20 vjeqarët e sëtme. Vajzat janë gjithmonë ma i pjekun, e po unë do të kisha dashtë me thanë, me që se prekëm shumë pika, njëna prej tyre ka... Unë kam kështu, i thomë krejt e mani haveq. Njëna prej pikave ka të dashurit të cilat ndodhin në shkollën e mesme. Do të kisha thanë dhe do të kisha dasht me japë një pikë pamje temen. Dashuria është gjithmonë e mirë se ardhën, sidomos në rini, sepse atër është koha kur na duona me dashuru. Por martesa, duhet me qenë, ose duhet me u mundu që na edhe me u zhvillu edhe mas martese, sepse nuk është fundi i kurgjofit në momentin kër na në fakt martohemi. Atëherë është në fakt fillimi i diçkafit. Dhe nuk duhet me pas fund për kurgjo në gjatë martesës tonë. Nuk duhet na me hek dorë pi as një gjaje që është e jona ose identiteti jonë për hatër të një martese. Një martesë e sukseshme mund me arrit nëse, vetëm nëse të dy partnerat i kajnë me i pranu njën i tjetërin ashtu si janë, edhe kajnë mu zhvillu bashkë, sepse nuk është vetëm problemi me i pranu ti ato si ashtu, ose ajty me të pranu ashtu si e, por edhe me a leju dyve një kosisht mu zhvillu, ose mu kultivu, ose mu formu si njerës, se në ndryshojmë të shti. Imagino ku një dhanës i shkollës mesme e menon vetën ose mendimet për vetë vetën, perceptimin e vetë vetës qëfare e ka në atë mosh edhe qëfare e ka kur t'i boj 35, a njeri ka ndryshu. Po si të ndryshojmë bashk? E për me ndryshu bashk, atëherë unë do të kisha thanë që është ma mirë pak ma vonë, se sa pak ma heret. Është knaci kur rriten fëmijët edhe është knaci kur na kena një farë satisfakcioni prej asaj martese, është satisfakcion fëmija. Mirë po, mu më duke se në qëtë rast na japim obligim fëmijëve shumë. Se ti e ngarkon fëmijën me një dëtyrë se une për ty e kom lanë karjerën. Une për ty kom sakrifikua dhe kom nëjtë gjithë martes. Une për ty kom bo këto. A, është obligimi madhë për një fmi, mi a dhonë ta në këta barë, mi thonë, une për ty, e vjen momenti kër fmi e rritë dhe thotë, vëlla për mu s'ke pas nevoj, se unë asë kom lipë me mbobile. Prapë se prapë, une do të kisha thanë që është ma mirë, gjyshe e me thëjke dy ditë para deke bëlla. Baktim, përgjësi edhe une di që martesat e hershme zakonisht, mirë për në Kosovë dështojnë, mirë për në Kosovë kena shumë raste ku ata kanë funksionu. Ka shumë raste kur kanë funksionu, po unë e menoj problemin matë madhë në martesa është bashkjetesa me prindrit. Kjo ose me rreth matë gjanë familjar. Në kuon e sotit kjo nuk e lenë me u zhvillu një martesë. Kjo e stopon edhe i kryon shumë probleme. Se 2-3 kishin me u marrë vesh shumë mirë bashkë. Po aty ndërhynë nona, ndërhynë baba, ndërhynë agja, doja, hala, kush dhe që munët. Edhe mandej krejt bara e këty në ndërhyrjeve bjente gruja.
Unë për vete masterin e kom, se ta shponis nga krejt prej vetës, po s'po du me kalzu që e kom bua namin, po s'po du edhe me full për dikën që s'është prezent. Unë personalisht masterin e kom krytu të qene martume. Jom bua magjistër të qene martume. Kom pas për krajën familjarë të krejt familjarëve të bashkëshortit edhe pse tash nuk jetoj me ta. Po dikush nuk mundet me pas. Dikush nuk... ose familje të tjera nuk mund me qenë qaqë tolerante. Bon. Edhe për këtë arsye, unë gjithmonë tentoj me ju thonë trive që mundoni me gjithë një mënyrë me jetu të ndarë prej familjarve. Kështu edhe ata kishin me qenë ma qetë, po edhe këta të dy të rinjë kishin me qenë ma qetë në vendimet që i marin, në dëshirat të tyne, në... është shumë e fështirë për dy trime pas obligime ndaj qefeve dhe tekeve të krejt antarëve të familjes. Nëse ndalen trite dhe mendojnë këta që duhet me pas një shpi, një bazë ekonomike për pandej me u martu, atër sigurisht që do të ambrin kohën e përshtashme dhe për martesët. Ajo do në kohë, do në punë, do në me ungritë në karjerë, për mi mbrim andej me pas shpine vetë dhe me mujtë me u martu me jetu e që me grumë, shtu që ata një të në kohë kishë në arritë edhe kohën e duhur që për mendimin tam sa maj math, jo? Shumë, po me arrit një farë moshe, ndoshta minis të 6-7 tutje është tamam vërmimin tim të amë arrit të martesa. Këtu më rrimë pas një problem tjetër, më rrimë të një problem tjetër cili është për shambull që në mësomi në një rahati tonën, mësomi me një rutin ditore në të cire na jemi zotit të vetë vetës edhe atëre është fështirë me... Tu rrit na, tu zhvillu në arritën edhe kërkesat tona. Dhe mas ne arrim të një pik kur kërkesat tona nuk mundë me qenë plëcume. Martesa është faktikisht një farë loj kompromisi, Adeli. Martesa nuk ka tjetër sinonim për mu për pos kompromis. Edhe të vajzat të cilat kajnë kryp, kajnë bo karjerë edhe kajnë bo emën edhe kajnë bo një farë loj satisfakcionit vetin, e kajnë zërë mja falë dikujt është atë karjerë, ose mja leju të është dikuj me hynë jetën e saj, ose edhe të burrat, po burrat e kajnë pak ma letë, se burrat zakonisht, kësi loj burrë, zakonisht e gjenjë një femën pak ma të butë. Pak ma butë, është ta që s'kam bri, qatë sa kam briaj, për mendimin tem, une personalisht për veti, doj kësha pa si kandidati dufër për mu një dikon një person që edhe i kam bri edhe në saj për këtë arsimimit ka kry fakultete gjona po edhe ka një bazë ekonomike një normale së nësë është që kam diqka po kësha kërkesat e mija jo ndështë abazonat e vetja nëse jam pak ma poshë se sa të mija të atëraj nuk e shohë. Unë po të thamë diqka, nëse ti nuk di me bo balans, unë nuk di me balans, kja nuk di me bo balans, është universi që e bon balansin, nëse ti që është mirë, nëse ti e realizume për veti, po flasëm kështo, realizume për veti, është mirë mi marë dikon që nuk është i realizume, jo pëse ti se meriton një të realizume, po pëse duhet me boj balans, ti duhet me janë dihmu dikuj, e mësne që ashtu shkone... Apo kuptan, ose një vajzë tjetër që nuk është e realizume, e mërë një burë të realizume, duhet një balans. Nuk e dija kësha mujtë, ma ndej me umejnë në të me realizume. Nështëta që kjo është dashuria, nuk e dim pëse e dënë, nuk i na jarë së vjetë fort. Gjithë mua, kur të dish pëse e dënë, atërë nuk jetë e dështë. Që këto problemi. Gjithë mund, kur dashnia ka arsytim, atërë ajo nuk është dashni. Rumi thot, dashnia nuk arsytohet, ajo është arsye vetë. Kështu që, po dashuria dhe martesa, pak kajnë sa me përbashkë. Dashurit e në nëzë veshën fëstan të bardhë, edhe të qëta, pasomi ka një. Martesa është kontratë, po, unë do është ta mundërlit ajo të martesat e vëndshme dhe të qera atia që na kryojmë. Për shambull, sot Japonia ka qëtë problemë. Japonia është shtetë shumë tradicional, po sot po përbalët me një mortalitet shumë atë nalë se nataliteti, përshkak se gratë japoneze kanë vendosë me jetu të panvaruna dhe të
të ngrituna intelektualisht, ekonomikisht, pavaruna ekonomikisht, edhe kjo ka ndiku edhe në zvoglimin e natalitetit në Japoni. Ato nuk, pse nuk pranojnë ato me pas një fëmi? Me rritë vetë të këtë fëmi? Tash faza e fertilitetit e femnash, kom prej 15, që shë edhi unë, dheri 25, dheri në 35. Është faza optimale për me... Tash është edhe ajo procedura e ngrirjes vezve? Edhe ato anë mundet me përdorë si opcion? Unë po flasër nuk është biologike nëse ti e kryon një fëmi pa një babë. Biologike, që personaliteti babë ose Saturni duhet me egzistë. Po duhet, po për drisa, ajo si person e ka zgjedhë njërën e jetesë sojnë, jo, ashtu, është puna. Atëhera ajo mundet sot, edhe... Sot karjera është shumë e gjatë. A vede, në për me u bo një njeri i plotësu, shko një kohë e gjatë. Nuk është, për shambull, zgjatë fakultetit 3 vjetë, 5 vjetë, 7 vjetë. Gjëzgjot ajo koha e punësimit, 7, 5, sidomos të na mund me zgjot edhe ma shumë. Edhe kjo e bënd që me ushty edhe procesin martesës. Edhe në një kohë, kur ti edhe mundësh më martu, problemi është që ti nuk mundësh me lindë fëmi. Ta shumë nuk përdu me thonë që gjdo martesë detyrimisht duhet me pas fëmi. Dikush refuzon me pas fëmi, dikush dënë me pas, po fatkesish nuk i ka, dikush i ka e... Knoset me ta. Ose knoset i pengojnë. Ose i pengojnë, zdo është ta me thonë ato. Kështu që kjo është problemi të martesa avanshme, është problemi të lindja e fëmijëve. Nëse ti martohesh me këtë pretendim, absolutisht, nëse martohesh me pas një partner, është krejtë në regullë. Ndërsa të martesat e hershme, po këthina prapë të martesat e hershme, në Kosovë dhe Shqiptari përgjithsi, a ndikon edhe paragjykimet edhe shtytja familjes, ndoshta që është ti me këtë djalë pri shkollës mesme që martohen, ti me këtë djalë këtë dalë edhe me këta dushmu martu. A është kjo një prej arsye që 2-3 vendosin me u martu? Po, që kjo është edhe një prej arsyeve ma të mdhaja. Pse se unë kom qita shfoto në Instagram e to, më kam paku shërit, më do bëhet nami. Aden, është shumë e papranueshme. Do më thonë ti detyrohesh me kalu jetën me një njeri, me hy në martesë me një njeri, që thjesht ja nis me u zbe ndjenja për to, po detyrimisht duhesh me qenë me to se të kam pa tjetë. Edhe është e papranueshme për familjarët e tu që na e lani një olë të zezën shpe, u do. Aden, është kogja e papranueshme në mentalitetin tonë. Nuk po flasë për Prishtinën, nuk po flasë për lokalitetet e mdha. Unë zakonisht kur flas i marë për bazë dhe lokalitetet e vogla, fshatnat malore, është jashtë zakonisht gjendje e rëndë. Edhe krejtë këtë barë, unë si feministe, që gjithë po të dura me thonë, krejtë këtë barë më banë femna. Se buri, kur pjekët për shumë dhe një moshë dhe nuk të shemë mo ty si partnere e përshtashme, për to a i ka mundësi shumë gjatë me bëzë gjidje. Pse, se aje ka shpine prendve, ose ka një shpi, ose një pasuni që i ka taku pre prendve, edhe shumë kolaj i mundet me marrë një gru tjetër edhe me ta bo ty bashk ota kecë. Ose thjesht mështë një apru shpe, delë me plët tjera që atështë. Po, ose thjesht mund me thonë një elirë. Êshtë femra e që pësën mas shumë të. Po, që kjo është problemet të na. Që kjo problemet dhe kjo mentaliteti jo në patriarkal. Po, më këthuj të martesa, mësë me hy gjatë në këto tema, se ma dej. Po flasim shumë rrëtë këtine. Është vendimi i mendum, duhet me qenë martesa, nuk duhet me qenë euforike. Absolutisht, unë thashe dhe ma erët. Martesat e euforike, janë martesat që predispozohen me dështu. Mirë, na do në mi afru edhe këtë pjesë të misioni, sepse ora policore a lavë lente na, në Kosovë, edhe jena detyru me mu largu, për mi alith krytë, ti po thu Adelin heret apo vonë? Vonë. Unë jam për mesin e artë. Po, tash unë jo martu 20, nësë ju thëmë krejtë dhe martu 20, po 20 të 5. Max, 20 të 5. Nështë ajo është mesi ardhë për krejtë. E, që unë e pështy edhe një 5 mas të e bëhtje, unë e po thëmë deri me 30, ban. Ban, pëpse jo? Se ma ndihë të na kemi atë... Ti atë se e ke kriju një farë baze për vetër, edhe ke kalu eksperiencët e nevojshme si një iri edhe... A dikur të tamë problemin, atë keq ka folëm sot, kena folë për detyra.
Detyra është me shku në shkollë, detyra është me kry shkollën, detyra është me kry fakultetin, detyra është me hyrë në punë. Po dhe kjo një farë detyre. E tash i bën detyra është edhe mu martu, po, okej. Po tash kur me jetuse? Se gjitha me. E po qatë, qatë apë thamë, po me jetu, deri në kry martesa o fillim i ri. Unë po thamë, kryni fakultetet, gjeni punat, jetoni do vjetë. Pak. Jetoni do vjetë, knaqën i ditë një shetit një, mështë ju me të gjikë kur gjohat, mështë ju me të gjikë diskoteka, mështë ju me të gjikë pushtimi më shoqe, mështë ju me të gjikë kur gjohë, mështë ju me të gjikë, edhe e gjeni një djallë, mështë një ose një vajtë, së tash, po na, edhe filoni një jetë tre, gjithësi martesa është, na shpesh e shojmë, po është një, shojmë si një mënyrë i robnimit të njeriut, por ajo është faktikisht edhe një kulm shumë i mirë për të gjithë neve, një siguri të cilën na e dëshirojmë. Martesa është ajo të cila faktikisht edhe na jep trashëgimtarët, ata njerëz të cilët mas neve kanë mërnuë dhe kanë mi pa atë që na nuk mundën as mi imaginu në të ardhmen. Kështu që martesa është gjë shumë e mirë edhe pse na Adelinën e ngusim edhe pse na kena qef me folë ashtu e kështu, sido që tjetë që Batia po thot 25, kjo po thot pak ma vonë, edhe unë e po tham pak ma vonë. A di pse, ma vonë sepse doni me qenë sigur të kur ta bini Adventin. Po, po pajtojnë me juve, po nëse e në tjeni që jeni pjekon me fushëm. Pjekon. Na folëm martesën e krejtë këtë efektin e dashurisë nuk e mërë parasysh. Dashuria është vjen me filmat Hollywoodit. Po, unë i kom një bile këto ditë fëshën, ka ndo intervista që pishona për televizionë, po thotë, s'keni nevoj munda, kur të ndodhë diçka ndaj, univers përës për dashurani dikon. Që lizat e dashurisë zgjasin 7 vjetë. Imaginoni se cili mundo në më 7 vjetë, veç farë kausi ishë bo këto. 7 vjetë ndaju mërtohu prapë, 7 vjetë ndaju mërtohu prapë. A vëtën, kishim prodhu jetima kështo. Si do që tjetë, unë falim dhere që ke qenë pjesë e jonë asatë. Falim dhere të juve, falim dhere të për mundësin, që përna jetë me një vetrive. Së më ke të regu? Online ke qitë diçka të re, shumë u gëzova për një iniciativë të anën të re. Po, e kom pa që kove të fundit fëmit ma shumë po ndigjojnë anglisht, po priren ma shumë me folë anglisht, dhe thash hajtë të bëj diçka shqip, kështë që kom bu diçka për fëmit. Janë do video të shkurta, të lezeshme. Se ka emnin e faqen? Mësuese Beti. Mësuese Beti, për cilën i mësuese Betin? Po, është alfabeti, numrat, ngjyrat, këto diçka për fëmi që halja nuk kanë hynë shkolle. Janë do një urit për gjithshme që bënë mi ditë, jo do emnat dinosaurve, jo do kështu. Shumë bukur iniciativ, shumë bukur më pëlqej edhe shumë gëzova kure pash. Mësuese Betin mund të përcjellin në Facebook edhe në? Jo në Facebook faktikisht, po në YouTube, është kanalin YouTube, unë e kom edhe bashkëpuntore, nuk jam vetëm, kom bashkëpuntore të mija, është Edita Thaci, një vajzë që ka përfundu dy fakultete, ka përfundu edhe anglishtën edhe frangjishtën, e po mundohemi së bashku në të ardhmen me to me inkuadru edhe mësimet gjuhës në këto, po Kadal Kadale është iniciative re, ju të gjithë se cilë keni fëmi të moshës parashkollore edhe besave, në shkollës filore mundet, për cilëni kanalin e ri në YouTube që ka emni mësuese Beti, edhe shifni se sa bukur ka fillu mi punu Batia do video shumë të lezeshme, unë i kam këqyrë për vete, edhe kisha pas shifni pas një fëmi, në ashtë të mbon një pat shpejt. Po së këm ditë që është mirë mi editu në ashtë, po... Në mundu, me temën, të po, unë jëmë sociologë, si jëmë kështu, s'kom përfundu dizajn grafik, po, në është ta ma vonë, kemi mi bo matë mira. Mirë, pra na këtu pëndohemi bashkë, faleminderit Batia, në pjesën tjetër të emisionit e kemi Blerina Klokoqi Rrgovën, dhe të shofim se qka pa në thot aja. Faleminderit shumë.
Mi që jemi sërish se bashku në madam, kja pjesa e fundit, me zbukurime harrova me kalzu që e kena zbukuru studian, që e kena dekoru për vitin e ri, e në kardë dhe një dekorim tjetër, shumë i bukur, Blerina, Klokoqi, rrugova me neve Mirsel dhe Blerina. Mirsel gjeta, mu këmë do këtë vetja, përshpër ka vetën me dojë. Se pas ma ditë më shme e një but pëndë dhe që më përshë të pakin ka vetë, nuk shku pak më matë kalpe. Falim deri që në ke respektu edhe je zbukuru ka shumë për neve. Jo, të lutëm unë i gomë përshëta temnit. Madam, bravo. Kërë shku me regula. Falim deri që je pjesë e jona sot, në kena pasë dhe javë në kalume, mu taku, po kësa i radhe u bo. Blerina, si po ndihesh të nënë studio? Është e për mirë, në fakt, më vjen shumë kesh, veç e për menë që herë në kalume, për andodhi pak një farë mini aksidenti vogël që u dash pa tjetër me shty. Normalisht që për një në mirë, është fundi vitit edhe njerëzit po ka nevojt me najtë bagë më dhe njerëz të shpresu që nuk po bojnë atë dëmë njën atë tjetërës ose dikojt, kështu që normalisht që po ndina shumë mirë. Më kanë mungun njerëzit më tërgu drejtë. Po, kjo vit ka qenë me të vërtet një farloj burgu, një farloj denimi që e kena përjetu të gjithë së bashku, edhe 2020 në apret një tjetër... Të ministrita? Jo, tash kemi mu adaptu, apë din kur i blinë këpusat e reja. Sa dush mi gjithë ashtë të numër të aman për tyje, edhe shmimi me qeni vëllitëshëm, edhe të bukra, edhe me të knaqë, edhe krejtë, po kur ti vesh këpusat e reja, duhet pak... I vjesat të ambjentohësh, vjesat të ambjentohësh. Vjesat të merë kalëpi. 2021 është që kjo, dhe më thanë, kena mu adaptu në mënyrën e rejtë jetesës, në atë kena aftu në studio, se kena qef gjithmonë me pas pranë vete zonjat të cilat kajnë arrit një jetën e vetë, ti ke dëpërtu. Ti ke dëpërtu, unë e kam pa hartën të andë Natale, unë e dipë të ke dëpërtu. Mas në mamon kena një dëpërtu. Së këtë shasë më të përë? Shumë kërështore me ti, se shumë e me nëzë për presë. Në siguri, e ke historien të andë se si ke arritë me dëpërtu në këtë trek ka që platë dhe ka që pa më shirëshëm. Në fakt, unë e kam pas fatin, jo veç unë, për shumica e dizajnerave në fillim që kime qenë të karierës, që kime qenë dërtë partë. Edhe kjo është tik me dy teha. E para që një ko shumë gjatë ka shku dirisa njerës e kanë kuptu dalimin mes kreatorës edhe rubarqipsës. Edhe thjesht, një 2-3 vjetë e para dhe gjush jemë të keje bukë, rubarqipsë me diplomë. E kështë më rapërë. Së të vetë, a dhe se e ka pas shtirë, pse njona pej mesave e më marë me këtë lami. Kështu që unë thjesht e kom pëzgjithë se për shumë e vogër kom dosh me vizatu, kom dosh me qenë pjese e të bukrës, të tartit edhe më ka shku, gjithmonë më ka shku. E nga gjenata e parë që kina fillu këto dhe normalisht që barierët e parë e kina thujna, ta është dhëtë shumë ma letë, por një kosesh me thonë dështë adat njohurit ose me thonë ato, me thonë shamje, thymje, të ofendime, të kina hangë nga të vartë, të ata që ka njëtë me të përtu, ta i së ka më problema. Na e nga kënë të parë që nga kam para gjyku për gjithë shka, nga kam para gjyku për kashë veshja, stili, mënyra e punës, shmimet, dhe të s'ka mujtë me kuptu pëse një shmim është ma ndryshë me ble materialin, dhe me kje për pëse një shmim është ma ndryshë thjesht pi azri në gjëme dizajnu, komplet, dhe të mu marë me se cilë mu bo për trupit tëndë. Kishe mujtë me zgedhë, tash, a kishe pas qef me lindë, tash në këtë kohë, kur veç kjo punë dihet, a kështë zjedhë me lindë dhe jarë që aty ku kejtë dhe përtu? Jo, vla, më tërgu drejtë që a kështë, nëse kështë qenë puna me zjedhë me lindë, kështë pasë qafë me qenë me djali. Djali! Djali kështë dhe përtu shumë. Së pa marë parasysh në gjithë tavërin që ullë është, ti të shysh është kërë je djali, ti të shysh kërë je femën. A vërte në gjithë tavërin, sa dhe që je fort, sa dhe që ke autoritet, në ti kem kejtë të shysh e në muhabitet. Po, ashtu është mentalitetin tonë, vërtet, po jo vetëm mentalitetin tonë, po më parim... Po në kashën këtë botë, nëse specifikohet në kosonës... Jo, qashtu është, se burra dhe si... Të na është pak ma efeksume. Pak ma, jo, nuk është vetëm ato, për do punë në gratë i krymë pak ma shpejt, po në përgjësi me depërtu në maje, është ma letë kur je burë, e ka me drejtë Blerina, por kjo s'do të ta që nuk mundësh... Jo, mundësh, normalisht e 2020 ka ndryshu të gjithve, na flasim shpesh për 2020, për mënyrën se si na të gjithë kemi pësu, apo na i qetë do qaja se na shtë të nëzihem. Na ka ndryshu të gjithve, ka qenë pandemija, si e ke kalu ti këtë periud? Për fatë, me thonë që kjo pandemija pak në ka këllë krejtve, jo vishë mu për krejtve, do të me kuptu që thjesht biznisi puna nuk është prioritet njëtë, shëndetje edhe familja.
çatë mësim nga ka dhonë, çatë lekcion, se se këna ditë. Unë për veti shumë shpesh, thë, kom thonë që unë kom hinë gjuna me thmit e me, se të falim ndru zotit që ndoshta thmit e me kam pas gjyshën, i kam pas halën, tezën, në shpe, edhe ndoshta, edhe normalisht nona është e domosdoshme, po ka njëherë nërmunu edhe me qatë mungesën te me blerta ose te uta me zavëncu. Edhe thjesht e kom thonë që pa tjetër u dash në shfarë një sezon të pakten, që thjesht unë me kalu me thmit e me. Edhe ta boni zotin. Ma qepin e në sezon të gjatë. Pak ma shumë, se kom shpesu bile një muja, din që e kom pushem, po që i kom në të muj, pushem, kështë në mënyrë të manë, strikte, kështu që ju më knash me të mija, ndikona, ju më knash me të mija, nësë këna pas asë pushem, asë nuk këna pas sezona, kur ka fillu e maturave, dhe dhe në fund nësë këna pas pushem. Dhe dhe një, u dashtë më marë, s'ka pas orar, i dhe dhe një dhe vetë, u dashtë edhe për... Atër ti ke punu edhe shumë projekte, ke pas edhe projekte dhe, që a ma kisha, një trip i jotis, një deta i jotis mund me shkatru një qikës, ditën ma të rëndësishme tjetës vetë, andrë, kështu që ti u dashtë, edhe qatë ditë, dhe të tëtë, edhe qatë natë ti mu konë shumë koncentrume që ti eshtë mu, pa orarë këna punu, 8, 9, 10, 11, 19, dhe të pa orarë këna punu, jo vishëm po krejnë, zajnatë, edhe që është ma keqë që nuk këna ka shpërblyga e punë që këna bo, dhe dinë dhe të se në Kosovë nuk është që paguhën këtë loje biznesit shumë. Prapë se prapë jeni prej bizneseve që janë të 10 vjeqarën e funde që kajnë përparu shumë. Po, ama jena maj goditu ne. Kësaj radhe? Kësaj radhe, nga ka qenë në dykojtë, sa më shumë krejtë në feshtë, të tonë depërtu jashtë, në shëjtë, në atë në dykojtë. Edhe është, më duke të është pak punë e fështirë, se femë në atë lypin shumë, ka një kanë do kërë efekte pak ma shumë. Në anë e me ndire ka punu, veç jo si kur jo dizajnë, po kemi qenë prodhem, kemi edhe një akit biznis shumë mirë, se jëm rrit, e di qka është prej materialit, e diri të maqinat, industriale, e dete punëtorte, një shumë mirë, me të vërtit është punë shumë e fështirë, që të po të përgëzaj, po të para kohë. Me punu me gra, gjithmonë është e vështirë, se jemi kërkusen. Shumë. Po, si që ti në opinioni publik, pra Blerina është edhe reja, ose nusja e djalit të ndjerit presidentit ton të madh Ibrahim Rugovës. Qysh është me qenë reja e presidentit Rugova? Qfar ndjenja është? Me qenë nuse një shpi madhe. Nuse, po, madhe shumë, një shpi me autoritet. Me në të karamera me qitë gjybima? Po, po, gjybima. Qëta është të mos kone, a di që është pandemine këna pasë përfer, pra pandemija, kura bijat, mantijat, buk, dija, qoja, o zotë, si me mështë e prishëm më bora 8 natës, e prishëm që ato se kështë e këna pasë me kësine, me regull, me qitë qoj, me ritual, me qitë qoj, që shto? Exactly, ishë nuk ka bëhen ma të madhë. Edhe nga mështë prej veta që pina qaj, kështu që se këm pas problem. Edhe dhe të njëm knaq. Unë jëm eta bakut, jëna rritë me një familje shumë të madhe, jëm rritë edhe unë edhe blerta, jëna rritë me një familje shumë të madhe, kështu që qajnë, kofën, tabakën, kofën. Kikirika të këta sene, po. Të spisht të api provan. Nuk jëma dhurës kësha më bërcina, po për hajtë të tjuve ma vone provaj. Se nuk jam, une jo kam, kështu, edhe thëm ka njerë dhe mos me egzistu hish ambërcilat. Dhe me thamë edhe nusja e presidentit që të qaj apëshinë. Po, ju edhe tabak, në tabak, funga i këbire dhe qafë me keshë edhe më artu motra dhe që nusja ma e vukër, unë e këm tabak. Tabak mu së funga i edhe të mave. Këna me pyt ma vonë se Blerina ka edhe motrë edhe kunat, atë këna me shku pak ma vonë me asi, po mete bërç për pytjen që ta buna ma herët. Qfar ndjenja është? është e nga shpi gjithë që ka frumën. Fryman si presidenti Rugova të sot, është knatësi, është regull, është thjesht për mosh privilegj, mi rritë në qpi nipat e presidenti Rugova. Edhe thjesht është muzej. Gjdo të cepe ka historin e vetë, të thjesht në qpi. O, problema, atë mungon e intimiteti. A një që shonjë të ashtë, teknikisht, me 18 vjetë, unë jëmë
transferu kjo shpisë tan të babit për vjen, 3 vjet kom nëjtë në vjen, edhe do të më njënë ambit vjen e se më këtu një martu në shpit mendimi, kështu që po më bjenë si këgjësi njëjtë, fa të mami, fa të mendimi, 2-3 vjet diferencë, kështu që më thonë do shta paga së këmë fillu më mësu, këtë kohën matë që majnë men vetë njëm të mendimi. Vinë kështu që... Ka herë, unë ju majnë men shumë atë, dhe kërse një kohën martu më shumë, shumë atë. 2016, në më taku në shkurt me mendime, 3 javë në basi që ka ndru jetë presidenti Rugova. Do më tonës pas karoame të aku? Jo, personalisë në karoame të aku, kështu që prej asoj kohë dhe të kemi fillu shëshnin, dashnia e maja mirë dhe maja pashtë dinde për me shëshnin, kështu që unë e kom pas fatin, një kom e pas shok, masa nina më lidhë, edhe... Edhe ko ke kon ofër bashkë në momentet ma kritiket mendimet. Kështu që... E mendimun e shokon cilin... Jeto me ndo cilin shok, me shbar matë dhe matike. Jo, e shte për interesant, se më pason ma herë, përshamë, më pason shkurt, se unë jem konë një qike Prishtinës, kolegë, hajde, jem konë ma, kom pas prioritet studimet, nëjse të studimet i kom kry, po kom pas do të ti kom pas do ondra ke tjera. Edhe më më thonë që ti është, ke u martu me një familje presidenciale, e në që kësha këshirë pak se e që kështë një. E në që kësha këshirë si... Po, është interesante të Blerina, të dasur shikuse dhe edhe të gjithë jo, vrejhet një gëzim që e ka kjo vajzë në karakterin e vetë. Edhe pa marë parasysh se sa peshe një jepë të qenurit e reja e presidentit historik të Kosovës, pa marë parasysh se sa një vetëm peshen për gjithësine dhe gjithmonë është në syrin e kamerave të gjitha seneve, pak për profesionit e pak për historisë ose pak për bagajët që jepë familja emni, e mi majtë tanë këtë gëzim e entuziasm e tanë këtë energji. Po është mdu këtë një për i personave matë thjeshtë që unë në herë nuk e kom taku personalisht i raparve takaj, e kom përcjellë për mes rrjeteve sociale aktivitetet e saj, se e adhuroj për kreacionet që i bënja du shumë veshjet, po është njeri maj thjeshtë unë shatë dikën që nuk e ka peshën e Blerinës, që është shumë unë njeri ma thjeshtë. Është e pa mundën, kësa i mi shkru në Facebook, qka dush mi shkru, shkru qka dush, Blerinës qka dush shkru, ose me të kry në i punë, ose për katë mi shkru, kjo se len pata këti, je shumë e kujdeshme. Ajo ka një shumë shpesh, unë e kam si obligem, do të prej kërë më kone vogër, përgjigjet mi kësy. Edhe thjesht, dëqysh, më duke që pëtë mes, dishka bërsh, mësë më ta këtuj, ajden, edhe më fund, dhe thot, unë e fjalla e më këmë këne fundit, se dhe ja këtë bërshme, të më thonë atër e mirëm, të dhe më të falim gjerë, dhe dhe më tërë, që shka të duke në jemi e fundit, që unë e dhe më të kalzur, që të gëllë në fundit, në që është në sinë kërkujna. Njerë kërkujnë o sinë. Sinë vishë të së ishte ofendim me talon dikur si? Po, ishte ofendim shumë. Unë e bura nërvës, më ka përmë malion. E qështë mos me talon ty si në kur të gjithë për një pas fjallin e fundit. Jo, e di që të edhe bura nërvës, e di të akëthe, minja të akëthe një pikpyti. Unë e përdi që të e ke po akëthe, ma. A di që ka ndodha, e di në kështë. A ke një pytje mi bu Blerinës? Po, qështë jo, shumë. Pri kërkesave ndryshme që i merë pri personave ndryshme ju bu fustanat, sa e shë aty ti sa është në hap me trendin në ndërkomtarët dhe Kosova? Problemin më të madhë, Adelina, e kina ma që thjeshtë na si popull dhe na të shku me një rrugë, që thjeshtë se cila e kina një idol të saktumë. Mos të marrë shambull xxx për personin. Edhe ti dhe tëtë, qohë është më nxezë dhe bëjmë flejt me imajnë e saj të këshu një Instagram edhe të e përqien të shka. Edhe tëtë, ty të fiksohet një look për marë, më sa përmeni dikon të Kosovë, përmeni dikon të huj, përshamull i Kimit. Dhe ti edhe Kimi një dy botat të këndërta. Para me one dhe Kim Kardashian. Po, a di të thotë... Qëka? A më përta... Po, edhe të thotë që aty të thotë në start, ti do thotë, ti e hupë mas pari vlerën vetit, mu edhe këtë komplet, do thotë, nuk mundet, janë këtë tru pa ndryshe, janë. Për me vesh qatë lojt, veshëf të shumë e pas dhe personalitet ndryshe. Në fëvjeshtet e mija nuk kishë shansë të me pasë vulgaritet. Dhe të dhe në gjithë mund mundona me klientin dhe rinë fund me të shurë që thjeshtë mos mu impunu për jashtit. Dhe të dhe tona dhe përgjigja e parë, nëse ti mu ma që një fustan, ku në adonë, këmë thonë që nuk është brend i jone. Unë e di që nuk e këmë bërë atë fustan,
Po më tregu ty që nuk është brendi joni. Kjo fustan do të është fustan i XX personi, dizajnerit huj ose kosovare ose diçka, edhe ta dho rrugën kështë dhe për të anina. Po nëse ti shumë intensistan, dhe të dura më të thonë që ti është modelet e tona janë qito, na nuk mujna me bot diçka që ti është e pamë, është e kopjumë ose e dikuna tjetër, për që ata edhe me dizajnira. Mund ka ndodhë shpesh herë që pëthute vjen me idolizon diçka, na për para s'kemi pas shumë kështu rjetët sociale s'ka në egzistu, në konë katalogat, atë kujtot katalogat e velave. Që të dashtë anë e të në? Edhe vike për shambull me një trup me përmas të e për të madhe, lë kërkoj ke një formë shumë të ngush trupit e shumë problem ajo komunikimi, mas njemi janë spjeguses. E merë ofendem. E merë edhe ofendem edhe është, e di sa është e fështirë kjo punë. Edhe ta besoj, po sa pe ki kolaj ti ta sheceke që je knaq me fmi, po sa të mungan që ajo pjesa me fmi, se i di sa është e fështirë kjo punë, edhe sa të merë kohë. Edhe është ti për shumë, thashe dhe merë që ti nështë ta ishtë, si të mos mame dhe babi dhe krejtë komplet shumë më akuzojnë, shumicën e kohë, se më thujnë, jetën kohë në telefon, ose jetën kohë, a di një lartë, një punë, dhe unë s'kam orarë, në në sezonë nuk e nga orarë, nuk ka orarë, të stuanë do të më kryneset, ndodhë diçka e papritun që nga ka ndodhë për shambull njëherë, një për punëtori për ka derdhë longo, që a ditë që para se më durës të fustani, do dashtë, a kute, ose ndodhë në sene që ti eshtë, dhe u dashtë mu hirë, komplet pjesa, mu kësin jo me modifiku se momentin që ti fillon mu marë me që ata ti hupë shumë ko edhe energji, dhe të që zotë ishë këna pas materiale, se rast e tira për shambull që nga ata është dilën me qej lokalin, e XX personit, mi thonë birma se më kena pas gabim, ose më punë 48 orë për një datë saktume, adi një nësene që nuk të pagun me pare, nuk të pagun me pare, stresi që tjeshtë tu ka kryu, por ti mjë dalë fjallë klientit, edhe klientit më koni kinoqën, është diçka që gjithë shka e sakrifikon për pare, i jepë. E thmit, kur vjen punat e thmit, e di që tjeshtë, i këmë ngu ti për shumë, po të në kuën thëmë që unë për ta për punaj. Unë e dhe të këse cilin e kam që ti është një shkollim të mirë me pasë mija, se unë nuk jam një njeri që shpenzoj në thime, ose në për qanta, ose në për këpuca, ose në cëtë mësë për të isha që ma eshë. Ma dhe ki të hakë flumja, të isha që ti. Përshë a mendimi të isha, a i dintë që të karatë, isha lugar mjaltë. Punoj edhe e di që nese ma sezer aty në komi është përbry që kjo puna janë që. A dhe bukur kështë e qenë nëse vazhdojnë. Bukur është se për shambull të në botë egziston tradita familjare dhe për cilë e dresë prasbrizi të na o morë një doktor mi posë djallin doktor. Se të njallin doktor, ose kënktori mi posë djallin kënktor. Po të arba pik nërdojnë, kështë që... Po do të më qene kundër ta, normalisht na duona mi ushqy tradicionalin ose ato qka... Qka zhvillohet në shpeset, normalisht ti fmive tu nuk i fol për Jupiterin si unë, po i fol për... Jo, jo, me dimi, me dimi, me qatë shqëm, do të ta të regoj një rast që më ka ndodhë në Shqipni të shku me Arjanin edhe Evën, edhe unë do të të... Mu nuk më bjenë shumë thash me najtë në thmi, edhe zakonisht kohën kërë kemi me uthtu, do të dinali dhe muzikën edhe folin, edhe ngojnë, flasë debate, bujna në kërë, zakonisht, edhe do të për një moment, ke një farë periude kështo që ke qëtësi, edhe përkëthina, se Arjani dhe Eva më shuka diqka, edhe përkëthina edhe përkëthina edhe përkëthina e diskutëshin rrët, të të qëfa lojt vereve janë, edhin për qëka fit ju në kryu, edhe bëshin debat, do të në nërmje veti, për rrët, qëfar e janë, edhe adin që shumë me momentin thash, adin që shumë zote që marrë edhe, dhe në zbërë ato, nërmal për mendimi të ramë suze, për mendimi të ramë suze, adin, edhe ti, adin të shumë, i kanë një hori te për shumë, edhe për senet ma incina tjetës, është mendimi dhe vjera që të në koni nësër, për për s'kanë probleme gjurë shqipe. Po, krejtë mija, gjeneruat ata shkejtë jënë të posë, a keni në familje na e dim që edhe motra ka fëmija, keni dikon që po shkon rrugës, që pevreni u që ka ato shkëndia që presidentit? Në fakt, djali jem ka linë me emën, ka linë të dhe presidenti rrugova indirekt, e ka dosh që ti është njipi ose mesa e ti me pas emnin Arian ose Ariana. Dhe të kur ka linë djali, unë asë nuk jom lodhë me menu për emën, asë kur gjithë se kom ditë që ka linë me emën. Kur ka linë Ana Sofia, qika e Blertës, dhe të të pianisi pak historisme dhe ka i mandejme dalë të ajo, se nuk është që është tonë shumë. Ka qenë kombinim mes anës, fanës, vjerës tem, edhe Sofia është nona e presidentit Trugova.
edhe sot ka qenë lind emri Ana Sofia. Mandi Leka është Aleksandri Madh, që presidenti ton kun ka thonë që ka qenë i lirë, edhe dhe thëtë Elizabeta është kompinimin e ma i mirë, s'ka diçka veçantë, edhe Eva që ka qenë smija i parë. Nëse është dikush që thjesht ka më shku rrugës presidentit, mendoj që ka më shku Leka, djali i motrës, është djali i Lertës, i Ukës, dhe shumë politikan, është tepër i nalën, tepër i meqëm, është pak ma i haditën, se nuk besë që ka qenë prezitim kështë ashtu. Në është ta kur u koni vogël edhe ajë u koni. Ajë të qështë, ajë të lenë mami tonë ku i thotë që është si onë, e të lenë gjithë mund frymën, ajë të lenë kështu, ajë të vishë pretë qka u bo, qka po bëna, po këtën zizë di, vishë kur të shep për një mure, për një ajë të thotë, gjithë mund është... Kur e ka datën e dindjet, Lika? Lika e ka 09-09-07 është Eva 12-09-11 Ariane, së një këmë po shpejt e shpejt kështë 03-04-2013 Dukë këmë në nërët një mu Këshëri është Ana Sofia dhe 20-05-2014 është Leka 27-010 Jo, dhe 27-10-2015. Êshtë Elizabeta. Jemi të elip Lekën, do të asëm dhe... Nga forra. 20-05-2014, okej. 20-05-2014, Leka është dem, është për toke dhe është shumë i stabil në mendimet e veta. Unë e shpesh flasë për presidentin e ndjerë, a i ka qenë shigjetar. Hartën e presidentin e kam gjetë në internet e kështë e punu dikush, dhe shumë interesant, sepse shqiptarët nuk kanë, na nuk, s'paku une nuk kam gjithë dikon që punan harta natale Shqip, dhe me thanë, dikuj prej bote i ka interesu personaliteti ti, prej astrologëve botënore, dhe ka punu hartën e presidentit, dhe ajo është në internet, është publike, edhe shumë mërdhë interesant kërë gjitha, dhe e kom analizu. Pa, nuk e kom... Po, e këqyrë, ti ka të se mërvesh, po... Pjetë pak të me thonë që me këqyrë. Nese, nështë anë e senë edhe mund është mu interesu, ama shumë ke interesant kur e gjeta, dhe në personaliteti ti ka zgju interesim me në barë botën, normalisht edhe të astrologët, të cilët merën zakonisht, se astrologët përgjithsi merën me personalitete që bojnë ndryshime në të njerëzimi, shpesh flasun edhe për hartën e Hitlerit, edhe për Trumpit, kom fol herën e kalume, kështu që harta natale kalzon shumë për njerin, edhe për atë karakterin e ti edhe mënyrën se si zhvillohet. Shova të këshia së më ka ndalë. Ja, të këshia nuk të ka ndalë. Ja. Asëse. Edhe në kërën pasë, që përshë s'ke pirate. Mësë të parame. Jo, dësën e pjabojmë skip. Jo, në dësane që Antigona i lem private është mi diskutu, se në dësane që nuk diskutuam për publikum, pa me rakë e ki. Për të shqirena, une kërja bëj hartat natale njerëzve, se njerëzit edhe shikus kajnë interesime shumë për hartën natale, po më shkrujnë për rjetët sociale edhe po ka interesim njerëzit, po interesohen mi pas një hartë natale personalet vetën, edhe zakonisht po më thojnë, mu thumi tona, mësë nalë si filin vizion. Se nuk mundë në para kamere, normalisht me folë disa sene. Une me blerinën të folë për punë më ardhë më usafirë dhe e lëqa me këqyrë orën kur ka lindë, mu më asocojt ke që kjo është në nëshej binak. Ora e saj lindjes në rezultan që kjo është në nëshej gafore, shej i blerimin është dash. Dashi e arsyton faktikisht personalitetin e saj euforike dhe kështë shumë të marzin e kje sundus me gaforen Hana, që është Hana sundus e gafores, Hana të bënë emocionale. Ti kalzon që je emocionale, po nuk ta kena pa kur emocionin përvec gëzimin edhe atë haren që e banë tim personalitetin tanë. Këtë pjesën e ndishme nuk ta kena pa asë njëherë. Barem jo para ekraneve televizive, përshë të kesh. A dim pëse kesh, kështë mbrohet kjo. Kështë mbrohet, një dash kështë mbrohet. Djelin në shpinë dhe dhejtë, djelin, kalëzën pjesën tonë kuna e na të ndryqëm, aty kuna faktikisht shkëlqejmë, ti e ke në dash në shpinë dhe dhejtë. Shpia dhejtë është karjera.
Kështu që ti e ke pas të predispozume një karierë të mirë edhe të ndryshme. Je lindur për lider, je punëtore shumë edhe punon shumë, për e ke problem me marë urdhna. Me marë urdhna ke problem. Punon shumë, arrit të qëllimet e tua, ke respekt të njerëzi që punon, sepse e suksesit e tua ta binë që atë respekt. Shpreho. Mos tani që të kretë. Ke të lashe me gjithë njerës si vetja. Bosh nervos se nuk gjenë njerës të cilë të shofin, i shofin sanët të rëndësishme, njëtë atë sanët të rëndësishme si ti. Njerës të vlerësojnë sanët ndryshme, ti e shef punën diçka që shumë e rëndësishme për ty, edhe ke probleme gjithë njerës të cilë të e cilësojnë ose e trajtojnë në qatë mënyrë edhe punën. Ambicioze, karieriste, ke shumë pak kohë... Që kjo kishë asojë, kam shtinë, mi a meqë në zgotë kryë. Ke shumë pak kohë me... A di pse kisha, pse tha, kur i thash nuk e qef me marë urdhë, në tha jo, unë jam shumë konstruktive. Do të mi vetë, nashta motrën tonë ose vjehrën, me pasë që për në thojna. Jo, motrën e kam të në kohën, a është ndër persona që më rinë me që kishë mi kry, në buptën, edhe kam shumë kështu, është tipër e rapt, edhe unë edhe vlau, e kina dyqysh si pikë dëpt, edhe kur thote a di shka na, asë nuk e diskutojna. Ti dushmi thone, a di në shka unë jëmë kunata e madhe në këtë shmi. Hele, ajo, a di se ka problem atë sen, hele se ka problem, kështu që është që ato, që pa ndër bjeta për para, këtë më urla të të. Unë i qasi motre e kom edhe onë që kesh mi krye dhe ajo më rrenë mështë, e po sove këtë foto zbojnë, ku krytë deshko ke dojnë? Po nuk ka bre kjo me marë urdhna? Po jo, po ke lafi kështo. Një, o e të në kena ka një qasi motre. Edhe ju garanti e një qashtë për motrat e ju, ja. Unë jam hasrat. Unë e s'ku të kësi probleme. A ki ti ardis që si motre? Qa? Ja, motra është përkrasje maj madhë, kështu që është gjyna që si motër. Shumë, edhe ku bujë të njetën këtë pjesë. Unë e tash me në e s'tëm kom koha leo me a bo evës dhe një motër, se s'kësha pas qatë me lëmë pa motër, se është... Ja, në nështë në përkrasë në matë madhe në motërën e madhe, por që... Mi me hajtë njeri shajtë të shpilip dhe në. Jo, të të duke dhe shpia! Ajë, të që rëndë të me ka! Mirë, po vlasim për hanën. Hana jota është në britja. Unë e hanën e kom pikë dëptë. Hana. Dhe të unë e hanën, dhe të të hanën, vështë atë të gëjnë një këtina. Unë e nalë i kjerën, nësë jëmë të i gra, ose qëka do nalë, edhe e këshurë. Më gjendje 5-10 minuta mu frënzu në hanën, dhe të e kom pikë dëptë. A di pse? Pse e nënshej gafore, e gafore ja ka sëndus hanën. Kështë që ti i bjenë mi pas sëndus edhe hanën. Po. Edhe në sëndus jëtë në rutinën ditore... Po beri qëtu që vi matë, nësës... Në rutinën ditore është hanë. Hanë në kene shpinë e gjashtë, që është faktikisht rutina ditore. Ke qef mi organizu shumë mirë rutinën ditore, je marak mi vu senet në vitë tonë. Jo që shkon përdore fort mi bo qatë balansim, po ti ke qef mi bo qatë orarë. Ndurë e hizra asë më shkaj. Je lumë tonë shumë kur mund është minimu tjerve. Njerëzit që janë sundun për i hanës janë njerëz emocionale dhe zakonisht të kajnë problem mi shkarku atë energjinë e vetë, sepse e kajnë shumë të mrenshme, shumë rale qesin jashtë. Ke shumë dhimën shumë skamnort, ke shumë dhimbje shpirti për njerëzit e cilë skan edhe për fëmijët jetima. Kujdesës shumë për ushqimin tanë edhe po të thotë hana në shpinë e gjashtë që dush me pi ma shumë pujë edhe me hangër ushqim të zjerë. Se di si e ke punën me ujnë, a pin ujë? Kur? Kur njëtë. Harëj bile dhe në restorane, në qato vende që shka e din statë, shka më mpru se ujnë do të kur njëtë. Ja, kësaj bile këtina këshyre kësha e nërmaj, dhe kur të qelin ujnë a e nërmaj. A duna me pi? Po, di që do të palitë. Këtë hana në këtë pozicion, ka lëzën që ti ke munges ujnë faktikisht në organizëm. Shumë, munges ujnë kam shumë. Merkuri, po ashtu, Merkuri është informata, është planeta atila në bëndë mundën me mësu.
Informatë, komunikacion, teknologi është Merkuri, Merkuri jotë është në dashtë në shpinë e 10 po ashtu, që është shpia karierës, karierës po. Sa bukër e majtin me në shumë shpetë, sa shpetë. Karierë të më në morë në qopë, të më Merkuri poshtu të jep një ambicje të theksume, ka njëherë të shkon mendja, qërem, Merkuri në këtë pozicion ka njëherë ty të shtinë me menu edhe me bonej, jo dalaver, po me bonej punë që me fitu pare po këma shpetë. A përdin, me bonej, me gjithë në i mënyrë, në i shortcut që me fitu pare po këma shpetë. Por me këtë pozicion të Merkurit, porosi e ki, mos me provu. Se çka do që të provojsh me bo një farloj shmangje, çka dohet, e ke predispozitën e madhe që me të dështu ose me mu kompromitu. Kështu që kur mos të në tom... Asë më studion, asë jam psyllinë. Ka njëherë ambicja jote dhe të shtinë me pas lakmi, me pas lakmin ndaj, po thom tash, në thojza, dizajnereve të mëdhej botnor që punojnë me punë shumë të mëdhaja, ka njerë qështin me pas lakmi se na këtu punojmë shumë, e nuk materializohë shumë pak. Të kesh kujdes me këtë pjesë të, me këtë pjesë të Merkurit, të cili, i cili faktikisht një farë mënyre, ta jep një farë idhënimi në karierë. Ta jep një farë pazmatimi, asë i me nënë. Edhe pse ti, sa do që punon edhe kryon edhe knaqesh, gjithmonë me nënë që ke meritu ma mirë, ke mujtë ma shumë, ose të kishe qenë rëthana tjera, kjo kishte qenë shumë ma madhe. Venera, poshtu Venera, shpina dhete ka full, dhe me nënë shpia dhete. Karierë. Shumica, po, shumica e planetave kryesore. Non karieriste, bravo. Poshtu edhe Venera është në shpinë 10, Venera në shpinë 10, lip siguri, gjithsesi me qenë sigurt, nuk rrezikon me hy lidhje treja se frigohet, aja da sigurinë, do me qenë e pa e sigurt në atë ku ajo e qet vetveten. Marsi në shpinë 11, kur e kam pa Dhe më thonë, shpia 11 është shpia humanizmit, shpia asaj që na bojmë për tjertë, e Marsi është planeta që na shtin me luftu, me kriju, me pas vullnet. Dhe më thonë që vullneti i blerinës është faktikisht i fokusum nga shumë njerëz, ose është i fokusum ka shumë, nga grupet e mëdhat njerëz, dhe kjo nuk lufton vesh për vete, lufton për ton tjertë. Si për shembull tash me mujt mi kthyn normal, i bjen që kjo kur kallzon për që i ka thy barierat edhe i ka thy akullin si dizajnere, që ajo është Marsi në shpinën 11, sepse të ka shtime bë diçka prej të cilës nuk e pas favorite vetëm ti, po ka pas favore e gjithë shoqënia. Që kjo është Marsi në shpinën 11, për që ato është Marsi në shpinën 11 inovativ, guxon me bo sende të reja, guxon me pru në treg sene të reja të cilat janë të pa provune, të pa sigurta, por e ndryshojnë mentalitetin. Ty të pëlqen mënajt me njerës që janë pozitiv. Zakonisht njerëzit tjerë kër i shef e identifikon vetën në ta. Zakonisht i shef vetëm ato sene të cilat me nënë ti që i keni të përbashkë këta. E këtë pjesën tjetër që... Saturni në shpinë e 5. Shpia 5 është shpia e dashnisë, edhe Saturni është planeti bab, ose planeti bab mrena neve, gjykusi, ai që na gjykon neve me mënyrën se si na jetojmë, ose se si i perceptojmë senet. Saturni në Skorpion në shtëpinë e 5. Është kozha planetë vështirë për dashninë, se ti në fakt gjithmonë me Saturnin në shpinë 5, kemë gjetë mënyra me gjyku veten kur jemi dashuri. Kemë gjetë mënyra me thonë që kemi ose që ti meriton më shumë ose që nuk ai tjetri meriton më shumë, po gjithmonë kemi qenë një farë mënyrë gjykuese sa i përket aspektit të dashurisë. Disa njerëz me këtë pozicion thuja se qojnë dorë për dashnije krejtë, se është shumë fështirë me arritë
mesin, që me qenë të dyja palë të knaquna, bëdin. Gjithmon një në anë ka me qenë ma gjikuse. Ose kemi qenë gjikume, ose kemi gjikute. Një mes, po më shmi me qenë. Po, shumë zare kemi gjithë me nëse se kemi su që to deri në vitin 30 tonën, atër e ke zare mi te i kalu. Se Saturni e ka ciklin 30 vjeqarë. Përgjithësi, ty të pëlqenë moshkujt të cilët janë serios. Shekë pari ka harë. Dhe thotë, këtë pjesën e dashnisën e para 13 vjetëve e kom... Po, po, në përgjithësi është të folë, apo këptan, edhe dihet edhe që i përshtatët se mendimi është nuk e njove që duket si figurë shumë serios edhe i motu, kështu që pi bjerë. Kështu serios, po është interesant që kur e the punën e gjukumit, është shumë shpesh, dhe thotë, unë e akuzë e ato për... E a i mu edhe në fund me në kërkajnë... Për gjithë shka, për gjithë lojtima, për gjithë shka, edhe për profesion ose për qka dhe qështë. Po kjo është... Që të Saturni që e ki unë e komë në skenë edhe ma kesë të kështë posë, në karjeri shë shiku, kështë që dikum për a posë vëhët. Saturni, në Saturni në këtë pozit të jep ty që atë ndjenjë, edhe që ashtu ti mas në reflekton edhe që ato edhe e merë, edhe kështë shkanë kja punë. Më përgjithësi po flasë që ti dashurin e ke kry normalisht, që e ke kry, po na dashurim sa jemi gjallë. Tash për shumë nëse jemi të martu me tash qka nuk eksistan një dashurie eksistan. Jo, tash eksistan dhe është mirë me dashu sa ma shumë që mund është, po është unë prioritet dhe që shtonë kone kom karirën edhe me dosh me du dashurës kom pakë dhe kom kërë. Që kjo është që i kosh ka pulle që tash për së tu një shpinë e pesë dhe e kom primare karirën nuk kom pakë për dashurën e kom pakë shumë shpesh tonë kone mes edhe më punë edhe tonë kone kështu që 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 kjo është atë unë një shpinë e pështë, që kështë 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 kështë. Se ti s'ke kohë më marë më këtë punë, për që ato e kështë atë unë një shpinë e pështë. Për të rrgu dhe drejtë që të ashtu me ndu, a i din që kësha pritu një edhe një anis për fillimet. Po, Saturni në shpinë e pështë, kështojnë në si pështë. Me folë tash unë e kam Pluton në shpinë e pështë, edhe ma këtë se të unë e tutna. Edhe unë më duke ta, o shpia 5 të shëndetit, ku e komë në ato që dyshtoj? Jo, 6 të shëndetit, Luanit është të 5 të. Unë e komë një që i rriti smutjet, dhe për një me më ndodhë që ajo. Ti ke qef me qenë romantike në dashurie, lip romantiken, por në përgjësi edhe që është marë anësishme për ty në dashurie është siguria. Veç ku je sigurt, nuk lëviz nëse nuk je sigurt. E kemi Uranin në shpinë e gjasht, Urani është rebel, rebelohet, shpesh, edhe ajna shtin me qenë pak ma, me kërkusenet pak ma me vrull, edhe në befason. Jam pak e sekspozive. Po, po në rutinën ditore, jo gjithkun, e kemi në rutinën ditore, sepse e kemi në shpinë e gjasht. Ti cilat janë rebelimet e tua, për shemull, rebelimet e tua janë që ti nuk hanë që ka hajnë tjertë. Ashtë egzakëm, ashtë të me full të ashtë, për të shpetonë e cahje kështë në mu. Nuk mund është me ju përmbaj të rarëve që i caktojnë tjertë. Këta, nështë arë dhe kom të shmu. Ke qef me qenë... E që të shmu, e dhe që ta është. Ke qef me qenë e lirë në organizimin e punëve tua, je njoftën për ideja tua inovative, je e aftë shumë me gjithë mënyrën matë letë për mi bo një punë teknikisht matë letë. Je shumë aftë me gjithë mënyrën matë letë me kriju një sen, nëse do di që ka mu bojtë, më në të je gjenë mënyrën matë letë se si bojtë ajo, edhe teknikisht, po edhe ato ke dhënë ti kështu, me gjithë mënyrën matë letë se si ma rritë të zgjidhja. Veqetësi e kema arët, tha, me modifiku zbanë, se veç kup kodë du të menisë, me voa manjërët e cekin shpejt. Edhe gjithë më bëjë zgjidhje, kur njëtë nuk e thamë jo, dhe kur e di që mund të më bo. Se përshamë ndiko që e blëkan, ma sanina e hena, dhe unë e... Në te krymë, Uranin shpinë e gjashtë të banë këtë, edhe për të kalzoj që nëse do të kishe qenë kreatore, ose të kishe qenë mashkull, me Uranin shpinë e gjashtë në shigjetar, ti kishe qenë një trenere e fitnessit. Interesanta, po? Neptuni në shpinë e gjasht po ashtu edhe shpinë e gjasht është e ngarkume të blerina, për du me të kaldu blerin që kuj ke planetat me shumit, sa ty ke pun ma shumë. Kështu që ti e ke shpinë e gjasht ngarkume edhe shpinë e dhejt.
që është kariera edhe rutina ditore, punët për ditëshme. Neptuni në shpinë e 6. Më ka çuditë se më kanë dhënë krejt dhëshë. Çudi që më kanë dhënë 5 edhe 6, çudi. Se unë kam. Oh, oh, çka pash, edhe Pluto është në shpinë e 5. E po se... Ja, është trubullimi, tu da... Ja, bre, Neptuni që s'ka mojnë me mpire. Neptuni, por si atë shpea që lojtë. Ja, Pluto ke shëndetja, a? Ja, Pluto është frika. Frika. Shpia 6 është shëndeti, Neptuni në shpinë 6. Neptuni është planeta që na bën mjegull, që kemi paqartësi. Neptuni është ideja, është ëndra. Ti e ngjendje shumë minimu njerëzve, faktikisht me Neptun në shpinë 6 kishe mujt me qenë edhe doktoresh. Se e ngjendje minimu njerëzve, kur ka nevojë për ty, ti nuk e kursen veten as pak. Je shumë zgjedhëse në ushqimin tënd, prapë po na jep edhe Neptunin në shpinë 6. Këtë zmonë ku me tundë. Se që të mund, kur këm eksperimentu, dhe të mandirë nësë kom pas ku me përësi tjetër, kështë që të mund këm e tundë. Në shqem jam e të mërshme. Gjithmonë ke dyshimet e tjertë dhe nuk beson që është dikush mjaftushëm lojale dhe besnik sa që je ti. I vend paralelet e tua me njerëzit të afërt edhe kur nuk, ata nuk e arrinë që atë sinceritet dhe besnikria dhe lojalitet që je ke ti ndaj edhe vetë vetës, po edhe tjerëve, po ata nuk e gjenë të tjerëte. Kesh shumë zërë mi buqat paralele me vetën. E, kemi Pluton në shpinë e 5, Pluton e kam edhe unë në shpinë e 5. Pluto është frika jonë, është ajo frika e mençme të cilën na faktikisht ka një edhe vetë vetës nuk ja pranojnë. Shpia 5 është shpia dashnisë, dhe kjo na jep një frikë të ndërdishme nga dashuria, nga të qenurit i dashuruar, i bjen, ka njerëz që dashurohen shpesh një jetë dhe ja lejojnë vetës, kurse me Pluton shpinë e 5, na nuk ja lejojnë vetës, mu dashuru edhe, sepse na doket një loj, na doket si një loj, që na tu gabu diçka, e na tu ronë në ndikimin e diçkafit, e nuk e kena vetën fare në kontrol, Pluto është kontrol, Pluto dënë tonë kohën me qenë senet në kontrol, edhe kur gjindet Pluto në shpinë e 5, na e frigohemi që e hupim kontrolën ose busollën ndaj vetë vetës. Po, vetës, kur dashurosh dhe me të më topi, që të pojmë mave këtë gjithë më tonë. Po, edhe për që ata nuk... Tut mishi ju hup topi. Nuk godzojmë me rezikum. Por ashtu, na jep edhe një veçanti, na njemi të veçant, edhe ti edhe onë, e ndjejmë vetën, që me bëha duhet mi pranu. Që ndim vetën të veçantë, sepse mendojmë që mujmë i kontrolu qatë pjesën e dashnisë për shembul, edhe ka pak njerës që mujë e kontrolojnë. Me dashti, vetëm kur... Duket ta persona vish njëherë, dashuruan edhe u krymo. Po, zëra, nëse dashuruat njëherë, e ka zërë me... Në 72 njëherë dashuruan, jam dashuru, për shembul, jo vetëm edhe njëherë, jam dashuru disa herë, unë nuk rej, po. Po, kur së është dhvonë me dasht? Po, unë nuk pritoj, pas për ma mush menën kërkush. O, zutja. Mush menën! Ne, po ta trubullon a i ljoqë. Ti ke kreativitet të zhvilluar, ato e dim, edhe ki nevoj që tjertë me ta pranu që ato. Ke nevoj me ta thonë. Jo vetëm i bo ti edhe me qene knaqë me që ato, po më përgjithsi ke nevoj minni që ato, me të ardhë, verbalisht me të ardhë. Nëse anin vetën që tjertë nuk të vlerësojnë mjaftushëm, ti e hup kreativitetin tanë plëtsisht. Më thanë, qka? Unë e kom qartë shushnin e limitu me përshka këshisoj. Zdu me e këshirë. Unë e do është ta me tonë gjithë për që ato është sukseshme si kreatore, se i ki kreacione, do është gjithë namës me piti vdu që ato kreacione. Unë e të kam kështu pikën ma do pi kreatorve, ideal. Edhe mund për gjithë shumë kreacione. Shumë. E kemi punin dorën që ato pikë të forë që kena. E kom pa. Kam qenë ja 2-3 herë dhe i kom pa që gjithë shka të ti kam e pasë. Ta është kena bolë hapsinat të okarin e kena botë tapë. Ta është kena dhe kum ju pritë, a që kena pasë pak ma problem.
Unë kom qenë aty kërë i kuën të kjeki. Po, po. Po, tash kemi dalë të hitë kamina, no? Aty e kemi top. Lirina, ka qef, për shumë me qenë shembul. Ka qef me qenë shembul ose model për të tjerët. Nëse për kësaj radhe po flasim për karierën, se kjo karierë mo, ka qef me qenë model për... Për kreator të di. Sigurisht edhe që ajo e ka shtyp Lirinën me bo edhe shkollën, më duket, keni shkollën në kurset e modës. Po tash përshka ka debis në ka dash me ndodhë, pak të dërim, po shpesëm të risat bje numri, se më pëdura me rea rëziku këna jetër, kështu që. Do me thonë, mos me hezitu, dikush më shku me marë zanatën për Lirinën, se pe jep ka maksimumin Lirinën. Na maksimumin e dojmë, na nuk më shef mi ku gjo dhe për studentave dhe për punëtorve, do të qka one, ta është vetëm nëse nuk të nëheqë, po qka one këtë një rritë e mija dhe këtë, edhe pëse kjo është me të lindër, po të mundon atë pak të këtë qka one di këtë një humanitore. Me Pluton në shpine 5, dashnit të cira ti përjetan gjatë jetës tane janë gjithmonë thella shumë. Me kërte përre, kërë të kërë e dhëmë për Mont Blanc, bëjna i ka bëma. Në përgjësi, ke tërheke, ti tërhek partnerin tënë, tërhek fatalisht, dhe më dhëmë, e ke një tërheke fatale. Magnet, magnet. Po dhe po që ai magnetizmi është putë në shpinë e pestë, edhe... Ai, mendimi nuk është heqë romantik, heqë. Edhe thonë konë thëmë, kumë që lojë zonë, që njëha nuk më bënë, atin, ai, zvetën më nuk të ama shumë, atin, po prashtë të prashtë. Adin, unë e shpesh e kam kaldu edhe disa herë këto në emision, e kam një dhonë, dëronë që i thotë, motrës temi, i thotë, shumë e mirë e gruje jeme, shumë brej jeme, mirë, vështi shekonë bre dhe e huja. Shumë dhe ta mojë. E, kështumë. Flasim pra sërish për Pluton. Qa që e rëtu të skrejtë? Jo, jo, po përdu me kaldu se Pluton në këtë shpi fletë shumë edhe për dashnin. Shpesh dashnit tua bëhen obsesion për ty, bëhesh obsesive masë... Qërë se na flasim, nuk flasim për dashnin vetëm ndaj partnerit, dashnin është se cili sen. Dashnin është edhe puna, një farë mënyre e donë, edhe fmiun edhe. Por qka do që ti tja epsh energjin e motive, për ty ka mu bo obsesione. Se ke Pluton që aty që nuk mundet me kalu shkarazi. Nëse ti e fillon mi dash një sen, qofta ja telefon në kerra, qka do që tjetë, ka mu bo obsesion për ty. Në shoshnin e kam shajt, pa shoshnin smojt. Dhe nëmarisht familja prioritet, po shoshnin e kam, në thët, jam e lidhën me... Dhe më thamë që aty mundet me qenë një atë obsesioneve tua. Flasim për Hironin, Hironi është një dhim të jona, një varë të cilë nga kemi kulan, e dim që nuk desim pisaj, për edhe nuk shërohet. Hironi në shpinë e 11 në Bineq. Qa, del të është, kamë në del të është. Pozicioni i Hironit në shpinë e 11 është faktikisht mi a dishiru dikuj, adi mi thanë, adin, Thu e i dëshirë, thë shërë, ta po afrojnë bashkë, shumë pozicioni mirë, nëse ka pozicionet mirë, egzistan pozicioni mirë për Hironin, se Hironi kalzon për një dhimë tonën, për një diçka që neve në dhemë, e tash mi pas Hironin shpine 11, dhe në këshumë i thonë vetës bashkë, Në fakali, shumë mire ke. Më më gjithë mund mësët që kom din me yllim bërë. Po. Që e Hironi. Ta që të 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 shpinë e Hironi, shpinë e 11. Hironi shpinë e 11 ishë bashkë pozitë për lakmi. Kjo në kaldonë që ti njëhe shumë mirë në grupet njerëzisht, ambientohë është pa problem me shumë njerëz. Ku të blesh? Ku të ullshë aty? Po e shoshnin e po e nëjnë, hitë të kome... Sido mos me shoshnit vogla je shumë mirë, edhe kur ka shumë mas të ma dhe njerëzisht nuk njëhesh mirë, por në për grupet vogla, ku janë 10, 15, 20, e ke ambientin tanë dhe edhe nuk ke... Ke tendenzë gjithonë me qenë lider i grupit. Ka njerë një është e braktisun, edhe të ka ndodhë njetë mundi e braktisun. Po punë artistit e kështë është që të mundë më kome në divetën e braktisun, kështu që... është një farë të planë. Se vetë mua, rëse. Dukë që s'po ta beson, dikush një sen shumë. Por asia, për ty prej Hironit, e ke që dush më mësu me qenë ma e relaksume në njofësi të reja. Të njofësi të reja, ti e ke një farë, gjithmonë e ke një lojë rezerve, dhe
duhesh me besu pak ma shumë njerëzve, tri që kanë më ardhë njëtën tane. Tjetër porosi që ka t'jep Hironin shpinë 11, është nuk duhesh më rujt për disa shoqënie, ose për një loj shoqënie, ose për një grupi njerëzish, të cilët nuk e di që ka të flasim, po të flasim diçka duke dashme të angrit vetbesimin, mundën me qëtine një kolaps financiar. Kështu që kujdes me që ata që ta rejnë kranë shumë. Kërk, për në fund. Jo, ishte... Me shku në shpiju në kush më arrikrojnë. Në shti të e fiksu, kush po të arrikrojnë. Kush, kush. Të e këshyra ato, kështu. Nuk të të shoshnis të këshyra kështu sere. Jo, ishte harta Natale, harrova me të këshyra tranzitat se ti kam pregadit, po që... Hajde, edhe tranzita pas. Hajde, edhe tranzitat, të këshyrim shpejt e shpejt, ndryshimet të cilat i ke pësu në 2020-ën, që është shumë interesante, sepse të gjithë na e kemi një sferë të jetës ku 2020-a në ka prun ndryshime. Blerina kreacionet. Blerinës ndërsa i agjenti ato transitat, qka e karakterizon, i karakterizon punimet tuaja? Beli theksum. Beli. Beli theksum. Edhe këto po ndoket... Jo, dzita, ta shkone e fundi pak 1 milion onash, po si të ishe beli në theksum me rëpëse, me qka do, që është tamon, është... Unë e kam picked up të rypin. Na kemi pas prej, së kërësurën e parë kemi pas në 2007-ën, dhe thëtë, 2008-ën e kemi qitë linjën tonë, 2008-ën dhe thëtë kemi pas krejtë komplet me belë të theksumë. Pip 2008-ës e kemi se, ta ma kërë ka belin e theksumë, njëhet ma ka ma efort emocionale. Edhe drejtohet, po të bëta. Edhe nësë zveshtikla. Kër e ki bilin e të kësumë, një është ma elegante. Edhe unë në mi e mirë kër e kam bilin e pucit. Edhe dekolteja më pëlqenë, nuk muj me rajtë. Edhe dekolteja është e mirë, po sa dë me pas dekoltejnë e hapën, kër e ki fustuanë në gjonë, edhe s'ki bilin e kësumë, është kështu. Tranzitat. Për pas karierës. Po, jë ndryshimet e tua në vitin 2020, të cilat ke qenë thirrur mbi bapri universit, kanë qenë në marrëdhëniet e tua partnership. Marrëdhëniet e tua kontratat që ke pas me njerëz. Shtëpia shtatë, shtëpia e kontratave, e marrëdhënieve tona afatgjate, dhe te aty, unë nuk e di çka ka ndodhur, po jam e bindur 200% që ka pas ndryshime në raportet e tua legjitime. Ose këta të cilat duhet faktikisht me bo kontrata me ta. Që e ka ndru lokali më dirina? Jo, për mdej kina pas dhe kontrata ko gjithë më dhaja që pandemija s'ka mujt më ardhë në Prishtin edhe po shpesura në 2021 që kina mi po, në shkru. Në rënsi që ajo iniciativë është marë. Në 2021 këta edhe realizon, mund të realizon, po nëse ndryshon nuk kajnë me qenë më kontratat e njëjta. Kajnë me qenë në tjetër, me tjera kushte ose me tjera kërkesa. Po, ti keme qenë e që keme shtu ose keme... Ti keme, po, ti keme qenë e që keme pru në ndryshime. Në këto marrëdhënie. E ta shti, kur herën tjetër, kur të vish, keme në e kalduat. Qa ka ndonë? Ndryshimet. Tjetër që kena befasin, e kena Neptun, e kena Uranin në dem, demi ta akseptonë faktikisht, në faktikisht, faktikisht, Venerën Natale që i bjën shpinë 11 dhe ti ke pas befasi si vjetë në raportet e tua me shoqënitë të gjanë. Befasi, të kajmë befasu disa rrethana të cilat kajmë ndodhë në raportet me njerës shumë, me raportet e gjanë. Shoqënitë të tua të gjana. Tash, po të flasë për paret, se ta me sigurit. Kjo ka qenë viti. Po, paret i kemë momentalisht në shpinë e 5, tash për me... Shpia e 5, le kjo? Dashnia, teatri. Paret i kemë që tash në paracitet e tua skenike, në do është sa ma shumë me marë pjesë në për evente, edhe sa ma shumë me marë pjesë në për televizionin, në për qka do që është faqe publike, sepse aty e ke mundësin me bo mundësi të reja. Sa i përket Venerës, kurse pare konkretisht,
konkretisht si vlerë, kemë marrë kur ajo të vjen në shpinë e tetë, e Venera në shpinë e tetë ajo të vjen afërsisht për 6 muaj. Muaj me. Kur janë pytje pare, gjithmonë do të më këqyrë shpia 2 dhe shpia 8, për me mërit Venera, tash e kemë, ajo është tash në akrep, akrep është shpia jo të e 5, kurse për me mërit në shpinë e 8, vynë edhe një 6 muaj, afërsisht muaj me. Shëndetën e ke shumë të mirë, edhe do të shkojnë të u përmirësu edhe sepse po del djeli në shpinë e 6, momentarisht në shpinë e 5. Kështu, tjetër sen nuk kam, nëse s'keni pytje. Pytje për fund me nga kalzu Lirina, cilat do t'jenë trendet për vitin 2021, ngjyrat, diçka për të gjëhet. Unë bash që të po bajtona me ty, se kur po foli me shoqe për punën e shoppingit, unë si vjetë veç trenirka komplet, ashtu që po mbyn, s'po shkojmë kërkon veç me trenirka. E që kjo është që, dhe tash do të që më fokusu me pas veshit, jo në po krejt veshje ma elegante për punë, ma praktike, funa, setra, pantolla, dhe tash të të A do të thotë kjo që keme ndryshu pak edhe branqën e... Ne, të që keme ndryshu. E keme ndryshu. Tash jemi, po shpresoj që ma jo, për mars, ka me doa linja komplet. Po shpresoj, e veshje për çdo ditë, veshje që t'ishtë në pas ditore. Dhe më thanë kena e pas... Qa e që ka vynë, po. Qa e që ka vynë veshje... Ma shumë, të. Po, edhen... 99% rase ti do të më shumë pas një koktel dresi ti je të bukur ti nuk i ku me blen Kosovë do të më shku me ble me kep ose diçka a dhe në shpejtë shpejtë nuk mundesh nuk ki ku me ble ja do të e gjem pa kraj ja shpinancel ja çkur do të jon kështu që po ndryshon edhe tu mi spi vetës do të çka unë ve kisha dash me vesh ngsinë çat link këtë komplet e kom çit shumë bukur kjo i bën që edhe 2020 faktikisht na i kanë ndru pak destinacionet edhe biznisin pishofin për këma ndryshe, edhe mënyrën se si na... Edhe jetën, edhe familjen, edhe shoshnin, edhe... Për qësë shka pishon për këma ndryshe, se për dina se për një fjet... Pe, një të mundet me krizë. Me krizë, kështë që këna fillu me tash ma shumë, me respektu ma shumë. Po pramë. Si të do këty kjo harta Natale, kjo pun që bonon? Është te për mirë, dhe të ka në tash më sash, është kështë të mëjnu, më s'kom kalëzun. Jo, tash në me. Ose zakon është më fatër kur vini të sojnë, më si e nga ke qitë një kamerë për Europa. Gjënë tash më sërasë, është që da kështu me nuse. Une tash po të ftoj me pi kafe gjatë javës, sepse kjo është vetë që ka kena mujtë me bo para kamerave, kështu që kena mi folje të dëse në privat. Jo, s'po dërë mi dita. Kërë, në momenti që po bosh nënë, shumë sene po të vynë, a di më konë shumë sto masë kësi sene, kështu që unë kom pikdo pësë thëmë, mos po më thënë diçka për thëmi, kështu që e që mami, e që mami, e që konë që e me dita, dhe se më nërën të thëmija që më endja, të tërka ju. Ja, ja, mirë është, gjithë mirë, kështu që Mësu të të, jo mësu të të, po unë e dojë, mos ka me t'i thonë që ka me të thonë, harro që s'ka thonë. Mirë, në këtu për mbyllin pra emisioni, në keni diçka me thonë që ka? Jo, vesh për du me falenderu Vlerinën. Për ju falenderu, unë i ta shumë rahat, mëhera parë që po jam me mësafirën këtë lajtë të programit, kështu që nuk më kanë dollë asë njëherë me qenë me tri femnë. Edhe kryesisht e kena targetu femnën në këtë emision, e na përpjek mi targetu ata. Jo pse, si do në burrat, se larkë qoftë. Po shpresisht i dedikum gruas, kështu që edhe ti e një prea të ne. Kena pas bolë emisione për burra, bre, debate, sport, ajo kjo, për gras, kena pas që Kena vendosë mi bo një emision... Ka që në të mbëzdosh me një emisioni t'il për neve. Edhe pak e kena shti edhe astralitin, se na kena qef ka pak shtu. Vla me ditë që anë, këta na flem pak. Të pichaja që që kështë ka për në të horoskopi. Vish gra bjetë në ka mungu. Kena pas hati ku të spishte. Datë se kom diqi, datë se i kisha bo. Falim dirë, Vlerina, që këtë qenë pjesë e jona. Meq, ku, kom me bo reklamen, fitorjan, fitorja, kujdeset për neve dhe për bukurin ton. Ta është ti pak fillet, pak për të këto. Shumë bukur për dukne, të bukurne, fillet në spesha. Po punë e fitorë në spesha, kështë shumë bukur. Mirë shumë. Fitorja kujdeset për mua dhe për flutrën, Adelinën, se kena qua la, kena mi qua dhe Adelinën në idet. Se ta një belati, po e. Fitore, faleminderit miliona estetik që për kujdesesh për neve. Flutra, kemë me
falenderoj dikon? Edhe unë po duam të falenderoj një vajzë e cila sot është për kujdes për grimin tim, se unë zakonisht I kum lum këto I voj vet, po kam dashme për kroakit çikën edhe I shumë talente, Bajram Shoha Bislimin, cilën mund të më kontaktoni në Instagram ose në Facebook. Faleminderit e dashur. Mirë. E na këto jena fare në fund të këtij emisioni, e porosia jeme për juve është ajo e zakonshme, pra ajo është që duani më qen shumë të butë me veten, mos harroni mi dash veten. Edhe shumë të kujdesshëm me të tjerët. Miru pafshim javën e ardhshme.